Mirëmëngjes nderuar miq, ja ku jemi sërish së bashku na dy CNN në Dita Jonë për qëndruar nga ora 7 deri në orën 8:45 minuta me mua, Aulona Mingë, dhe u them mirëmëngjes. Edhe unë jam Blendi Salaj nga Aba Center këtu në kryeqytet, drejt për drejt në shtëpitë tuaja, zotrin, si çdo mëngjes, edhe sot nga ora 7 deri në 8:45 këtu në Dita Jonë, kemi të ftuar tema interesante për diskutuar dhe ja disa prej tyre. Sot në studion e Dita Jonë do të mirëpresim deputeten e re të Lëvizjes Socialiste për Integrim, zonjën Edlira Hyseni, e cila e mori mandatin e saj vetëm pak ditë më parë. Do ta pyesim zonjën Hyseni mbi dilemat e këtij vendimi, përvojën e saj të re si përfaqësuese e lartë, si dhe synimet e saj për të ardhmen në politikë. Një raport i ri që Qendresa Qytetare ka publikuar këtë javë tregon se si edhe pas protestave të forta studentore në dhjetor, shpenzimet në universitete mbeten të larta për zëra si siguria apo mirëmbajtja e godinave e tepër të ulta për investime në kërkim shkencor apo biblioteka. Do flasim sot me Migen Qiraxhiun nga kjo organizat për të mësuar më shumë mbi çfarë nuk po shkon si duhet në universitetet publike. Kolegja jon Luela Myftari do të na ofrojë sot në emision një raport të aktiviteteve kryesore kulturore që gjatë kësaj jave, ku do të ndalemi në veçanti në festivalin operistik Marie Kraja. Përveç kësaj ngjarje të rëndësishme, Luela do të na ofrojë sot edhe një pasqyrë të aktiviteteve të tjera artistike që kjo fundjavë do të na ofrojë, sidomos në kryeqytet. Shkëlqyeshëm pra zonja zotrinj, ja ku i dëgjuat disa prej temave që do të kemi sot, këto dhe shumë të tjera natyrisht që vinë bashkë me ekipin tonë këtu, lajmet, moti, trafiku e gjithë gjërat e tjera. Por kemi edhe një pyetje sepse duam që edhe ju të jeni të përfshirë gjithashtu në program. Po, duam t'ju pyesim pikërisht dhe të kthejmë pak kokën mbrapa 4 muaj më parë, atëherë kur filloi dhe protestat e studentëve. Ishte fillimi dhjetorit. Pikërisht edhe besoj na përfshin të gjithëve. Mirë, po nëse do të bëjmë le të themi disa llogaritje sot, 4 muaj më vonë. A arriti qëllimi i protestave e studentëve? Është pikërisht kjo pyetja që ne ju bëjmë në Facebookun e A2 CNN, duam mendimin tuaj për të kuptuar edhe si e kuptoni, si e perceptoni dhe ju nëse vërtet studentët ja kanë arritur qëllimin e tyre dhe për këtë do diskutojmë në emision. Absolutisht, sepse ne nisim edhe nga një raport, pra ky raport që kemi të printuar këtu nga Qendresa Qytetare, i cili është kryer midis datës 1 shtator 2018 dhe 15 shkurt 2019 dhe tregon se për çfarë shkojnë miliona euro në universitetet publike, e ndërkohë studentët janë në ato situata që i kemi parë se janë gjatë gjithë kësaj kohe, kështu që kjo është diçka që ja vlen të diskutohet. Mendimi juaj gjithashtu vlen ndaj Ejani në Facebookun ton, sot tek A2 CNN dhe na thoni pra ç'u mendoni për protestat studentore. Dhe në fakt kemi komente, do t'i lexojmë gjatë emisionit. Pra, megjithatë siç e pa, do të kemi tema interesante. Është ditë e njëjtë sot, do të flasim siç e pat edhe për aktivitetet kulturore apo jo, sepse kjo është e rëndësishme, edhe pse është ditë e njëjtë, gjithsesi e premtja është përfshirë në atë fundjavën e gjatë, kështu që besoj që do të jetë me interes të mësoni dhe dini se çfarë ofron sidomos kryeqyteti. Pra, dhe mos harrojmë edhe një herë tjetër, kujtojmë edhe deputeten më të re Luela Myftari. S'ka gjë, edhe Luela Myftari ndoshta një ditë Luela e LSI-s, do të mësohemi në fakt me emrat e tyre sepse janë rishtas në politikë dhe aq tepër pastaj edhe deputet. Po zonja Hyseni, do të jetë një seancë parlamentare me qira fjalë, me që jemi këtu, ju informojmë edhe për këtë dhe me këtë arsye e kishim edhe këtu në studio dhe me sa di unë është paralajmëruar edhe një protestë për ta shoqëruar këtë seancë. Të shikojmë se si do të shkojë dita e sotme. Do të marrim më të fundit tani nga Erion Dushi në redaksionin e lajmeve me cilin do të lidhemi. Zonja zotrin, ja ku është. Përshëndetje kolegë. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Mirë, linja për ty atëherë. Faleminderit. Ambasadori i Bashkimit Evropian Luigi Soreka qetëson ujërat mbi votimin e Parlamentit holandez për rikthimin e vizave për vendin tonë, duke thënë se Holanda duhet të provojë me statistika lidhjen e kriminalitetit dhe lëvizjes së lirë. Asgjë nuk ka ndryshuar. Shqipëria do të vijojë lëvizjen pa viza në vendet e zonës Schengen. Tani Komisioni Evropian do të bëjë vlerësimin e vet gjithnjë kur qeveria holandeze do ta sjellë raportin e vet. Është vetë qeveria holandeze që në debatin në parlament nuk është shprehur se ka një lidhje të qartë mes udhëtimit pa viza dhe krimit të organizuar. Do të nevojitën të dhëna për ta vërtetuar këtë lidhje. Rikthehen tensionet dhe përplasjet në zonën e bregut të Lumit. Forca policore, më të shumta në numër se herën e parë, zbarkuan djegjen në orët e para të mëngjesit dhe larguan me forcë banorët nga banesat e tyre duke përdorur gaz lotësiellës. Në vendngjarje shkuan ish deputetë e opozitës që mbështesin protestën e banorëve. Media ndërkohë nuk u lejua të hyjë brenda perimetrit. Lulzim Basha reagoi me njerë pas përplasjes mes policisë dhe qytetarëve në zonën e bregut të Lumit. Nëpërmjet rrjeteve sociale, Basha tha se dhunuesi i zonjës tek bregu i Lumit
Është shefi i komisariatit nr. 4 Agim Hoxha, një bandit me uniform që ka dhunuar më parë edhe qytetarët dhe përfaqësueset gratë të opozitës. Dhunuesi tjetër është fytyra Erion Velis në Policinë Bashkiake, tha ai, që ka rrahur dhe dhunuar më parë edhe gjyshet në sheshin dhe prodhimet e Baçes për të mbajtur frymën gjallë, si dhe shumë qytetarë të pambrojtur, shkroi Basha në Facebook. Ndërkohë, Lëvizja Socialiste për Integrim ka kallëzuar në Policinë e Tiranës shefin e komisariatit për dhunën e ushtruar ndaj zonjës së njërës prej banesave. Në mars, enti rregulatori i energjisë elektrike vendosi që të linte jo më pak se 30 ditë, por 180 ditë kohë operatorit të shpërndarjes energjisë elektrike për të shkryer pagesat e energjisë që blinte nga kesh hidrocentralet private apo tregu ndërkombëtar. Por ky vendim kundërshtohet nga Sekretariati i Komunitetit të Energjisë, që është kundër këtij vendimi. Sipas tij, në vendet e tjera afati i pagesave është deri në 20 ditë pas muajit kur është blerë energjia elektrike. Një vendim i tillë sipas sekretariatit rrit çmimin për konsumatorët final, apo në këtë rast subvencionohet me fonde nga qeveria pasi tregtarët do të vendosin interesa. Franca do të hap garën për rimodelimin e çatisë së katedrales ikonike të Notre-Damit në Paris. Arkitektët ndërkombëtar do të kenë mundësinë që të dërgojnë idetë e tyre kryesisht për kullën me maj, e cila u shkatërrua plotësisht nga zjarri tragjik i së hënës. Njoftimi erdhi nga kryeministri Eduard Philippe, i cili tha se duhet të pajisim Notre-Damin me një kullë me maj të re, të adaptuar me teknikat dhe sfidat e kohëve moderne. Ishte gjithçka për këtë hapësirë të parë informative. Faleminderit për vëmendjen dhe ritakohemi pas 30 minutash. Faleminderit Erion për informacionet e para të ditës, ne do të vazhdojmë të ngelemi tek informacionet. Në fakt është herët në mëngjes, është ora 7:07 minuta, kështu që besoj doni të dini dhe si do të parashikohet moti për ditën e sotme dhe të kuptojmë këtë. Ne zakonisht e bëjmë me Tanja Porën, është këtu me ne si përherë si çdo mëngjes dhe na jep informacionin e parë të kësaj dite. Mëngjes Olona, mëngjes shikues e Adysinë. Në fakt ka një përmirësim të tablos sot krahasuar me një ditë më parë, megjithatë kthjellimi dhe vranësira dominon të gjithë territorin. Më të dukshme vranësira do të jenë gjatë orëve të mesditës dhe orët e para të pasdites, ku priten sërish do të jenë prezent kryesisht në zonat lindore, por edhe rebeshja fatshkurtra në zonat juglindore të territorit. Po ashtu, në orët e mesditës rrezikohet nga rebeshja fatshkurtra dhe momente të shkurtra me pika shiu edhe zona qendrore, duke përfshirë qytetet si Elbasani, Tirana, Kruja. Po ashtu Berati dhe gjithë Berat e Pelen dhe pjesa tjetër e juglindjes, e gjitha sot në orët e mesditës dhe të orët e parë pasdites do të ketë edhe rebeshje. Përsa i përket temperaturave, temperaturat në fakt kanë patur një rritje të lehtë në orët e mëngjesit të sotëm, sërish minimumet luhaten nga 4 në 6 gradë në zonë, pra nga verlindja në juglindje nga 4 me ulta në verlindje në 6 gradë me ulta në juglindje, ndërkohë zona bregdetare dhe ulta luhate nga 7 deri në 11 gradë gjatë mëngjesit të sotëm, mesdita e sotme sjell një rritje me 1-2 gradë, duke bërë që maksimumi të jetë rreth 24 gradë Celsius, por nuk preshtet mundësia që 24 gradë Celsius të tejkalohet. Ky është informacioni i motit për ditën e sotme këtu në territorin shqiptar. Si jeti me 24 gradë Celsius? Janë në rregull? Më pëlqen. Mendoj që duhet të jemi okay. Është shumë e këndshme. Shumë faleminderit Tanja. Faleminderit Tanja. Mirë, zonë zotrinj, tani do të shkojmë pak se si do të jetë situata në trafik në këto momente në qytetin e Tiranës. Do të shohim hartën që ofrohet nga Google tani në mëngjes dhe makinat që shihen përmes aplikacioneve në rrugët e Tiranës. Shohim për shembull se rreth rrotullimi Shqiponjës atje ka pak ngadalësim për këtë moment. Duket se rruga Dritan Hoxha është përgjithsisht e gjelbër. Shohim pak ngadalësim, do të ketë patur diçka që ka ndodhur në kryqëzimin me rrugën Lord Byron atje te semafori, sepse pritja duket pak e gjatë në vishnjët e errët. Megjithatë, në përgjithësi pra segmenti i Dritan Hoxhës është në të gjelbërt. Gjithashtu në gjelbërt është Unaza nga Zogujzi drejt 21 dhjetorit. Edhe rruga e Kavajës paraqitet mirë në këto momente, disa vonesa të vogla në rrugën e Durrësit. Mund të flasim edhe për Unazën e sipërme tek stacioni i trenit, ka pak ngadalësim atje, shihet edhe tregu industrial për shkak se ka njerëz pra që vinë ngarkojnë dhe shkarkojnë atë zonë tregtare të qytetit që shkakton dhe ngadalësime. E njëjta gjë ndodh edhe në qendrën hospitalore universitare Nën Tereza, ku ka aktivitet qysh herët në mëngjes dhe shohim se në ata semafor atje ka ngadalësim pak edhe tek rajoni numër 4, pra më sipër drejt Kino Studios. Përgjithsisht pastaj rruga Xhanfizekego paraqitet e lirë në zbritje nga ana lindore e qytetit. Edhe Unaza e poshtme tek Ministria e Jashtme është okay. Ali Demi është si zakonisht në këto momente. Pa ngadalësim shohim tek rruga Elbasanit pranë semaforit ku pritet me Unazën atje dhe pak tek
fakulteti ekonomik, por për ndryshe mund të themi se është ende herë dhe në Tiranë tani qarkullohet lirshëm. Kjo është situata për momentin. Mirë, morëm të informacion që është besoj nevojshëm, tani është momenti të lidhemi sërish me sillën e lajmeve. Kemi atje gazetarin sportiv Kris Martiro, i cili na jep të parat nga sporti për këtë ditë. Kris, mirëmëngjes. Mirëmëngjes Aulona. Mirëmëngjes, Kris, ka qenë një natë e çmendur do thosha unë. E çmendur pa dyshim edhe dramatike, sidomos me atë që ndodhi në stadiumin e Manchester City, atje ku skuadra vendase fitoi me rezultatin 4-3, por është eliminuar. Është Tottenham ai që kualifikohet në gjysmëfinalet e Champions League. Janë shënuar plot 4 gola në 10 minutat e para të takimit. Fillimisht Sterling rihapi takimin, ndërsa Tottenham ktheu përmbysi shifrat me anë të sulmuesit Son, i cili realizoi 2 herë në pak minuta. Do të jetë sërish Bernardo Silva i që do të barazoj për Cityn dhe do të kalojë në avantazh sërish me anë të Sterling dhe Agueros duke çuar shifrat në 4-2. Por Tottenham do të shënojë atëherë kur nuk pritej golin e tretë dhe që vlen kualifikimin. Manchester City do të shënojë në fundin e sfidës, por goli do të anullohet nga VAR për pozicion të paregull. Një situatë dramatike që çoi në fest fillimisht vendasit, por më pas nga konsultimet me sistemin VAR goli u anullua dhe është Tottenham që feston kualifikimin për në gjysmëfinale. Liverpool plotson gjithashtu pritshmëritë dhe është mes 4 më të mirave të Champions League. Skuadra e Jurgen Klopp mposhti edhe në takimin e dytë Porton 4-1 me golat e treshës sulmuese Mane, Salah, Firmino. Ka qenë gjithçka e thjeshtë në stadiumin Do Dragao, me Porton që u shfaq vetëm 20 minutat e para të takimit. Do të jetë Liverpool-Barcelona, një nga gjysmëfinalet ose le të themi një finale e parakoshme e Champions League-s së këtij sezoni. Ndërkohë sot do të luajnë edhe takimet çerkfinale të kthimit në Europa League. Napoli pret Arsenalin në San Paolo me misionin e përmbysjes pas humbjes 2-0 në takimin e parë në Angli. Trejneri Carlo Ancelotti është shprehur se ka besim tek skuadra e tij, ndërkohë që sot kërkon edhe mbështetjen e madhe të publikut në San Paolo. Në takimet e tjera Chelsea do të pres Slavian e Pragës, aty ku ka fituar 1-0 në takimin e parë. Frankfurt ndeshet me Benficën, skuadrën që e mundi 4-2 në ndeshjen e parë, ndërsa sfida tjetër është derbi spanjoll mes Valencias dhe Villarreal, me Valencian e cila ka triumfuar 3-1 në aktin e parë çerek final. Këto ishin zhvillimet të shkurtër sa i përket të Champions League dhe ndeshjeve të sotme të UEFA Europa League. Faleminderit Kris. Mirë, tani është momenti të ndjekim paksa edhe ngjarjet më të rëndësishme të datës 18 prill, pra është kalendari në këtë moment dhe është një nga momentet e mia të preferuara këtu, ndjem pak si në shkollë aty, po jo, realisht. Po, sepse mund të ka informacione që janë interesante dhe e gjen që pastaj mund t'i përdorësh në biseda gjatë ditës. Nëse të pëlqen një vajzë, një djalë mund ta shikojë tani edhe pastaj ti ta shikoj dëgjoj sot në kalendar që kështu në filan vit. Pas ka funksionuar me sa duket, ë? Unë ne kam tutur këto probleme, po e kam për ta shikojmë mirë se pas e ka fakte interesante, ndjekim. 1506 vendoset gurthemeli i bazilikës së tanishme të Shën Pjetrit në Rom. Bazilika e parë e Shën Pjetrit ishte ndërtuar nga perandori Konstantin në shekullin e 4, por deri në fund të shekullit të 15 ajo thuajse ishte rrënuar. Ndërtimi zgjati 120 vjet dhe bazilika u përurua më 18 nëntor 1626. 1590 Ahmeti i parë, sultani 14 i perandorisë osmane, jep urdhër për ndërtimin e një xhamie në Stamboll. Xhamia Ahmet është një xhami historike dhe njihet gjërësisht si Xhamia Blu, për pllakat blu që zbukurojnë muret e brendshme të saj. 1902 Danimarka bëhet vendi i parë që miraton përdorimin e gjurmëve të gishtrimve për të identifikuar kriminalët. 1904 botohet numri i parë i gazetës komuniste franceze L'Humanité. Gazeta tani është e pavarur, edhe pse vazhdon të mbajë lidhje të ngushta me Partinë Komuniste të Francës. 1906 tërmeti i madh në San Francisco shkakton vdekjen e më shumë se 500 personave. 1924 Simon & Schuster publikojnë fjalkryqin e parë. 1930 për herë të parë në radio BBC njoftohet se nuk ka lajme. 1945 vendosen marrëdhënie diplomatike mes Bashkimit Sovjetik dhe Bolivis. 1968 ura e Londrës i ushqit një Amerikani, i cili e çmontoi, i transportoi copat në Shtetet e Bashkuara dhe rindërtoi urën në Arizona. 1978 Senati voton për t'i kthyer Panamas kanalin më 31 dhjetor 1999.
Kanali Panamas që lidh dy oqeanet Atlantik e Paqësor, filloi nga francezët dhe përfundoi nga amerikanët dhe u përurua nga presidenti Woodrow Wilson në 1914. 1992, u nda nga jeta në Moskë në moshën 8 vit veçare, albanologja e njohuruse Agnia Desinkcaja. Prej viteve 1950, kjo shkencëtare u përkushtua gjuhëve ballkanike, veçanërisht shqipes, që e bëjnë atë themeluese në studimeve albanologjike në Rusi. 1979, lindi Kourtney Kardashian, ylli reality show-t amerikan, bashkë me dy motrat e saj, Kim dhe Khloe. Ajo është e përfshirë në industrinë e modës, ku numëron fansa të panumërt. Rikthehemi edhe një herë këtu në Dita Jonë, në ekranin e CNN, kësaj radhe për të parë disa prej titujve të medjave online, zënë zotrin, dhe nisim me faqen e televizionit tonë, është a2cnn.com. Po ja ku e kemi faqja a2cnn.com në qendër të vëmendjes, bllokimi i kushtetueses, juristët për a2cnn, demokracia në rrezik. Pra, është kjo një analizë që vjen në faqen e parë të televizionit tonë. Kundër të tjera mund të lexoni gjithashtu ndryshimet në sistemin bankar, ekspertët mirëpriten investimet në bujqësi. Grabitja në Rinas, ekspertët nuk do të ndikojë te kostot e shërbimeve bankare. Përmbyset autobusi me turist, 28 të vdekur në Madeira. Vrasësi, grabitësi dhe trafikanti, 3 të ekstraduar nga vendet e EBE-s në Shqipëri. Gjipali, procesi i integrimit ka ndryshuar, nuk mund të neglizhojmë. Vendet të Bashkimit Evropian kanë më shumë kriminal se sa në Holland. Policët i shkuan në shtëpi për të arrestuar vetvritet ish presidenti i Perus. Prefekti i Shkodrës merren masa për parandalimin e zjarreve. Por mund të lexoni gjithashtu mazhoranca Holanda pra nuk rikthen dot vizat. Është ky një vëzhgim që vjen në A2CNN, shembjet në bregun e lumit, banorët përplasen me policinë, kërkojnë kompensim. Dhe nga sporti, Reja, Metaren dhe Debiazin jemi miq. Strakoshën e kam zbuluar unë. Kemi potencial për kualifikim. Pra është dhe ky një ndër lajmet pozitive le të themi që vjen nga sporti dhe që ka shoqëruar ditën e djeshme, pra më në fund kombëtarja shqiptare e ka dhe trajnerin e saj. Pra këto dhe të tjera mund t'i lexoni duke klikuar në faqen e parë të A2CNN. Shkëlqyeshëm, do të shkojmë tani në një tjetër medie, zënë zotrin, do shohim titujt kryesor tek Panorama në këto momente dhe shohim se si ata në fillim i referohen Deutsche Welles, rezoluta e Parlamentit holandez për vizat hedh hije në shpresat e Shqipërisë për negociatat, duke marrë shkas pra nga vendimi i Parlamentit holandez që kërkon rikthimin e vizave për Shqipërinë. Sesioni shqiptar i televizionit publik gjerman ka kryer pra një reportazh lidhur me si kjo ndikon hapjen e mundshme të negociatave në qershor për vendin tonë. Denoncimi i fortë pse Admir Murataj nuk u vra nga policia, por nga të tjerë. Detajet nga vendi i ngjarjes i gjeni tek Panorama, ka qenë kryeministri Sali Berisha, pra i cili ka hedhur dyshime të forta, sipas kësaj gazete, lidhur me vrasjen e Admir Muratajt. Dram dhe spektakël, Tottenhami eliminon Cityn mes dritërimave, Liverpooli poker Portos. Pra janë ndeshjet e Champions League, çerek finalet që u luajtën mbrëm dhe përmbyllen tek Panorama. Video, klient të rrem, hajdut të vërtet. Shihni si shqiptarët vidhin brenda pak minutash makinat e lojrave të fatit. Gjithashtu lexojmë, shpreh ndjenjën kundër sistemit, rrëfimi i Bujar Salës, ja si shpërndaja trakte në kohën e komunizmit. Dhe në fund lexojmë përgëzoi djegjen e mandateve. Çfarë shkruante në mars kandidati që pranoi dje të bëhej deputet. Okej, mirë, janë këto faqet që ne jemi duke lexuar, duke klikuar jemi ndërkohë tek shqiptarja, sepse po shoh dhe titujt kryesor të saj. Studenti burgjet në Shqipëri janë më mirë se konviktet ku jetojmë ne. Është një ndër shkrimet që vjen te Gazeta Shqiptare. Edireja zyrtarisht trajneri kombëtares, financat në plan të dytë. Pra lajmi që vjen nga sporti, kisha shqiptare që është 9 vite më e vjetër se Notre Dame, pra këto janë disa nga vëzhgimet që vinë në Gazetën Shqiptare që kanë të bëjnë edhe me djegjen e Notre Dame. Holanda kthen vizat, Auland Balla, propozuesja Mike e Bashës. Pra janë këto akuzat që vinë nga Auland Balla, policia që u përplas me kolegët për shtëpinë e saj sot kundër banorëve. Është ky një tjetër shkrim që vjen në Gazetën Shqiptare, lexojmë më tej.
të tjera lajme, pra Shqipëria dhuron para për Notre Dame. Ja sa është shuma, pra edhe Shqipëria është bërë pjesë e atyre mjaft shteteve të cilat janë bashkuar Parisit në këtë moment të vështirë. Djegja Notre Dame isis, koha për t'i thënë lamtumir tempullit, pra është një tjetër shkrim që vjen në gazetën shqiptare. Por mund të lexoni gjithashtu aktualitet si të bësh qef me pak para. Ana rrëfen disa hile, pra këto janë disa lajme interesante që vinë në gazetën shqiptare. Mund të lexoni gjithashtu lame janë 80.000 leje legalizimit të paregjistruara. Zbardhen shifrat ronditse ja si shpenzohen paratë e studentëve dhe gjithashtu mund të zbuloni se kush janë gjimnazistët më të mirë në Tiranë. Këto janë shkrime që vinë nga aktualiteti, nga e përditshmja, nga politika, pikërisht në faqen online të gazetës shqiptare. Shumë mirë, ne do të shkojmë tutje në një tjetër media për të parë disa prej titujve kryesor kësaj radhe tek shqiptarja.com, zënë zotrinj. Sondazhi i GPF për Report TV si kur zgjedhjet politike të bëheshin dje. Është fjala, Partia Socialiste do të fitonte 54% qytetarët, opozita të pranoi ofertën e Ramës për reformën elektorale. Ndryshe pra nga rezultatet e IPR marketing tek një tjetër televizion, nga sa duket tek shqiptarja.com në sondazh, pra tek GPF, fitoria i takon palës tjetër. Është shumë e çuditshme që sondazhet kanë rezultatet kundërta, i bie që njëri prej tyre të jetë i rrem. Report TV ka publikuar sondazhin e dytë nga GPF Inspiring Research, ku qytetarët janë përgjigjur disa pyetjeve mes të cilave si do të votonin nëse sot do të zhvilloheshin zgjedhjet e parakohshme politike dhe si e gjykojnë ofertën e kryeministrit për opozitën. Strategjia e PD-s dhe LSI-s për protestat, por edhe bashkitë kryesore në vend pak muaj para zgjedhjeve lokale të 30 qershorit. Mëtej lexojmë tek shqiptarja.com, shpejt filmoni kundërshtoni shpulla e sajuar e opozitës dhe pakti i thyer mes banorëve dhe shefit të policisë. Kjo është një tjetër nga ato që pasqyrohen tek shqiptarja.com, gjithashtu tronditet fushkruaja, një sasi eksplozivi i vihet derës hyrëse në një mobileri. Atje pra një sasi tritori ka shpërthyer në orët e vona të natës në një mobileri në Fushkruj dhe sasia e eksplozivit i është vënë para derës hyrëse kësaj ndërmarrje atje, siç dihet ajo zonë e Fushkrujës, pra e njohur edhe për mobilerit ndër të tjera. Grabitja e Tias, operatorët e kamerave s'njoftuan në kohë. Gruaja e Muratajt zdia ku jetonte burri, është një tjetër lajm nga aktualiteti që i gjejmë aty. Gjithashtu Cakaj ka folur dhe thotë se nuk do të ketë rikthim të vizave, është pra kjo fushat politike tani pro dhe kundër që zgjat në vendin tonë midis dy forcave për të gjykuar nëse Holanda do t'i mbyll derën do të Shqipërisë apo jo. Mirë, do të ecim më tej për të parë titullit kryesor në një tjetër media në këto momente dhe shoh se jemi tek Java. Po, jemi tek Java News dhe titulli kryesor të saj. Sondazhi 62% kundër strategjisë së opozitës me protesta, 38% pro opozitës së re në kuvend. Pra këto janë shifrat e publikuara. Kapet kanadezi në Durrës tentoi të përdhunojë të mitrën shqiptare. Hetimi, policia e gjen gjurmë gishtash në furgonin e grabitësve të rinasit. Vizat Braçe nuk ka betejë të Holandës, por të Bashës kundër shqiptarëve. Statistikat e Holandës rrëzojnë deputetët e saj, kriminaliteti shqiptar vetëm me 0.2%. Vizat, reagon zëdhënësja e KS, jemi në djeni, por nuk kemi kërkesë nga ndonjë vend antar. Emrat KQZ, 5 kandidatët nga PD, 2 nga LSI, që u kërkohet marrja e mandatit të deputetit. Pra, janë disa prej shkrimeve, kujtojmë që do të kemi deputeten më të re të Lëvizjes Socialiste për i të ngrim pas pak në studio. Mund të lexoni gjithashtu dhe opinionet që botohen në këtë të përditshme, ndër të tjera Merobaze, triumfet që nuk e trimërojnë ende Bashën, apo nga Alfred Peza, opozita gjen pak karburant për makinën e propagandës. Por, natyrisht edhe të tjera vëzhgime që vinë duke klikuar më tej në faqen kryesore të Java News. Okej, shkëlqyeshëm. Shkojmë tutje tani për të parë se cilët janë titujt kryesor tek reporter.al, tani në mëngjes zonja zotrin, ja disa prej tyre. Pas 4 vitesh abuzime seksuale, shteti premton një stre për 3 motrat në Lezhë të braktisura prej 4 vitesh dhe të abuzuara seksualisht në sy të gjithëve. 3 motrave me probleme të shëndetit mendor në Lezhë u premtohet më në fund një zgjidhje nga shërbimi social shtetëror. Ky është edhe titulli kryesor i analizës që boton reporter.al. Ama gjobit televizionet për reklama të fshehura dhe gjuhë urrejtjeje. Skeda e pasurisë së deklaruar Dorina Theodori, drejtuese e prokurorisë në Korçë.
KPA konfirmon shkarkimin e prokurorit Arben Nela. Është një tjetër titull tek Reporter.al për sa i përket atyre nga vendi. Pastaj shkojmë tek seksioni i rajonit të Ballkanit. Kosova zgjeron hetimin për vrasjen e Oliver Ivanovicit, të mbijetuarit e masakrës së Tërnjes, druajnë se gjykata serbe nuk sjell drejtësi dhe e fundit e mbijetuara e përdhunimit në Kosovë kërkon drejtësi për viktimat atje. Mirë, në rregull, ecim më tej, shikojmë një tjetër të përditshme dhe faqen e saj kryesore, jemi pikërisht tek monitor dhe tek analizat e ekonomisë. Sa pak vlen paga minimale në Shqipëri, më e ulta në rajon dhe në Europë. Është kjo një analizë që vjen pikërisht në monitor. Shikojmë të tjera shkrime, 627 milion euro investime në 2018-ën. Ja 50 projektet më të financuara. Mund të lexojmë gjithashtu aktivitetet e dyshimta për pastrim parash, noterët dhe hipotekat rritën numrin e raportimeve. Tatimet nisin aksionin anti-informalitet për 14.000 bar-restorante, pra është ky një tjetër lajm që vjen në monitor. Eksportet gjallërohen në mars nga pjesët e këmbimit, në rënje tekstilet dhe këpucët. Mund të lexoni gjithashtu deklaroni të ardhurat mbi 2 milion lek në vit. Ja si duhet të veprojnë të dy punësuarit. Edhe ky besoj do të jetë një shkrim me interes edhe që ja vlen të klikohet. Sa pak vlen paga minimale, pra është pikërisht titulli që lexuam pak më parë, pra këto janë pak a shumë të gjitha shkrimet, por ndërkohë nëse ecim më poshtë të fundit nga vendi, dena i financat publike, transparente dhe efikasitet përdorimi i burimeve publike. Rimbursimi të TVSH-s, financat, plan 3 mujor për pagesat, grupet që do të kenë prioritet. Dhe Ballkani Perëndimor, besim të ulët tek qeveria. Pra këto janë shkrimet, opinionet, analizat dhe gjithçka që ka të bëjë me ekonominë në faqen online të Monitor. Do të shkojmë tuti tani për të parë disa prej titujve kryesor që vijnë nga mediat kosovare. Është koha.net. Për 6 muaj zvarritet emërimi, nëse mund ta kthejmë edhe një herë atë, mund ta prekim pak më vonë. Megjithatë, partitë të gatshme për zgjedhje mohojnë se po bëjnë fushat. Kjo është pra se çfarë po ndodh në politikën kosovare. Gjithashtu, shtohen zërat brenda PDK-s për zgjedhje të parakohshme. Dërguti, çfarëdo që të jetë protesta, rrëzimi i kësaj qeverie ndodh brenda kuvendit. Është një tjetër titull nga politika. Gjithashtu, titull nga sporti, Tottenhami i jep fund ëndrrës së Cityt për Ligën e Kampionëve dhe Liverpooli pa problem ndaj Portos arrin në gjysmëfinale. Pra për 6 muaj është zvarritur emërimi i drejtorit të agjencisë së akreditimit. Për sa i përket arsimit të lartë në Kosovë, 8 familje bllokohen nga vendosja e një laure në rrugën ku banojnë zyrtar të lartë publik. Dhe e fundit që lexojmë është aksioni në kryeqytetin serb rikonstrukton krimet e Serbisë në Kosovë. Do të shohim më tej tani edhe tek CNN.com se çfarë janë disa prej titujve dhe temave kryesore që ka kjo faqe dhe këtu mbrim edhe në fundin e leximit të mediave online. Korea e Veriut është duke testuar një armë taktike, është titulli kryesor, pra është mbi një raportim i cili nuk tregon eksaktësisht se çfarë lloj arme është testuar, apo se sa ajo arrin, pra deri ku arrin që të hedh po themi të gjuaj. Megjithatë është Kim Jong-un i cili e ka aprovuar testimin e kësaj arme deri tani misterioze për cilën CNN është duke folur mbi Korenë e Veriut. Gjithashtu shikojmë se është rënja e një kompanie indiane të fluturimeve është një kolaps i madh ata për aviacionin në Indi. Gjithashtu, më në fund shkencëtarët kanë gjetur molekulën e parë që është formuar nga Big Bangu në hapësirë. Kjo në qendër të faqes nga hapësira shkencore në CNN.com dhe shumë interesante. Gjithashtu do të shikoni në të djathtë të faqes se si janë mbuluar atje edhe ndeshjet e mbrëmshme të Champions League-s. Edhe të tjera tema shumë interesante mund t'i gjeni gjithashtu pra nëse klikoni tek CNN.com. Mirë, në rregull, që gjithçka për të takon dhe mediave online, tani është momenti i fotove të një dite më parë dhe më pas do të jemi këtu në studio për t'ju sugjeruar disa prej aktiviteteve kulturore në kryeqytet dhe për të mësuar se çfarë ka të rëndësishme nga kultura. Do të jemi me gazetaren Luela Myftari. Okej, kthehemi shumë shpejt.
Okej, ja ku jemi sërish së bashku, tani është momenti I kulturës këtu në Dita Jonë, sepse si çdo ditente ne ju sugjerojmë se çfarë ka interesante sidomos në kryeqytet dhe për të mësuar për aktivitetet kulturore në Tiranë. Kemi Luela Miftarin, gazetaren tonë, e cila na jep këtë informacion të nevojshëm dhe që vërtet jemi shumë kurioz. Mirëmëngjes Luela. Mirëmëngjes Luela. Festivali operistik ndërkombëtar Marie Kraja është ndoshta ngjarja po them kryesore e kësaj jave kulturore, e di që kemi material përgatitur enkas për këtë aktivitet, do ta ndjekim tani dhe I kthejmë bisedën dhe flasim pak për rëndësinë e kësaj, e di që e marrëm me të se ka ndjekur disa nga kronikat, kështu që e shohim. Më 19 dhe 20 prill, një nga kompeticionet ndërkombëtare më të njohura. Marie Kraja. Edicioni 17 I festivalit operistik Marie Kraja është gati të nisë. Të gjithë konkurrentët kanë bëritur në Tiranë për të përballur me drejtuesit e teatrove europian, me ata që kërkojnë zërin më të ri operistik. Salve, mi chiamo Vicky Munghia, sono tenore lirico, vengo dalla Spagna. Quhem Vicky Munghia, jam tenor lirik, vi nga Spanja dhe së pari do të doja të falenderoja Teatrin Kombëtar të Operës në Shqipëri për këtë festival dhe event artistik që ofron, sepse së pari është një mundësi e shkëlqyer për të njohur, e së dyti sepse përballë janë zërat më të mirë operistik. Përballja dhe mundësitë janë të mëdha përpara një jurie ndërkombëtarësh. Hi, I'm Gina Gloria Tronel. I'm 25 years old. I'm from France. Më quajnë Gina Gloria Torel dhe vi nga Franca për këtë konkurs. Jam shumë e lumtur që do performoj në një festival të tillë ku ka të rinj nga e gjithë bota. Unë do të përfaqësohem me Strauss, por I uroj të gjithë konkurrentëve sa më shumë fat. Edhe pse u përfol shumë se kush do të ishte imazhi që do të prezantonte këtë edicion, organizatorët kanë zbuluar në konferencën për shtyp se këtë rol ja besojnë në Rinda Hutës. Shumë për përzgjedhjen, është privilegj për mua të jem pjesë e këtij produksioni, një produksion ndërkombëtar dhe mirëfilli e thënë kështu, sepse shpeshherë akuzohet me këtë fjalë ndërkombëtar, por Marie Kraja është realisht ndërkombëtar dhe mbledhye nga e gjithë bota. Do jetë një eksperiencë jashtëzakonshme, nuk e diskutoj, dhe shpresoj t'ja dalë me sukses dhe uroj sukses e gjithë produksionet. Konkursi Marie Kraja sjell në këtë edicion 15 zërat më të mirë nga më shumë se 200 konkurrent që aplikuan nga gjithë bota për të bërë pjesë e këtij festivali tani më ndërkombëtar. Juria që përfshin emrat më të mirë të skenave operistike në Europë, bëri në Tiranë në 19 prill, kur edhe nis konkursi live në Katedralen Ortodokse në kryeqytet. Special, tenori I skenave botërore, Murat Karahan, dhe virtuozi I violinës, fituesi I çmimeve ndërkombëtare, Elvin Hoxha. Okej. Duket shumë interesant. Dramatik që prezanton gjithë gjën, duket sikur gjëja ka rëndësi shumë prej të ftuarve dhe atyre që do të marrin pjesë, pra vinë nga anë të ndryshme të botës, kontinente të ndryshme. Po, janë vetëm 3 përfaqësues shqiptar, domethënë të operasë shqiptare, të 3 artistë të rinj, po themi në skenën teatrale, teatrit, operës dhe baletit, thuajse gati një vit apo me 2-3 role të tyre, por kanë hyrë në konkurrim. Shqipëria ka ndryshe nga vitet e shkuara pak më shumë konkurrent, 3 duhet të janë shumë nga 15 konkurrent që vinë nga gjithë bota. Me sa di unë dhe nga informacionet, I kanë qenë më shumë se 270 konkurent, cilët kanë aplikuar për të qenë pjesë e festivalit Marie Kraja. Por vetëm 15, pas 4 fazash, kanë mundur të kalojnë në këtë që quhet sot Festivali Marie Kraja për te konkursit. Kështu që sot, nesër, pas nesër, do të kemi në Katedralen Ortodokse vetëm 15 zëra lirik. Do të zhvillohet aty, sepse Katedralja Ortodokse është e vetmja skenë ku akustika është më e mira dhe nuk është e thatë apo po themi nuk ka nevojë për instrumenta. Pra, festivalet të këtij lloji bëhen vetëm me zërat dhe nuk ka nevojë për mikrofonim. Më trego pak se si funksionon, jam kurioz. Pra 15 konkurrent në 3 net, për publikun që shkon atje. Pra këta këndojnë pjesë të ndryshme, arje të ndryshme, si është ndërtuar? Produksioni, po themi, është përmbajtur një traditë të caktuar që ka krijuar më herët Festivali Marie Kraja. Me të njëjtat rregulla do të funksionojë edhe në këtë edicion të 17 ky festival. Çdo konkurrent përzjedh nga portofoli vet artistik, që do të thotë ka një rol tani më repertorin që ai e njeh. Ai e njeh. Do të thotë që secili nga konkurrentët ka zgjedhur 2 arje. Varet nga zëri I tij, varet nga rolet që ka luajtur në teatrot në vendet ku ata operojnë dhe punojnë, por po ashtu ka edhe një këngë përfaqësuese.
të shtetit nga ta marrin pjesë. E njëjta gjë ndodh edhe me shqiptarët. Do të kenë dy arje, secili prej tyre konkurrentëve, të cilët janë një formë konkurruese dhe më pas do të ketë një këngë përfaqësuese shqiptare nga secili prej tyre. Pra, jo, nuk do ta këndoj të dy. Jo, secili ka zgjedhur repertoarin e vet. Sepse një tenor duhet të ketë një muzikë. Pra, nëse dikush vjen nga Rumania, njëra nga pjesët duhet të jetë rumune. Konkurrenti italian zgjedh një pjesë italiane për te dy arjeve që janë konkurruese. Me siguri. Me siguri. Bilatë festivali është një festival ndërkombëtar, bëhet tani më prej shumë vitesh apo jo i sati? Po, janë 20 vite. 20 vite. Ka qenë vetëm 2 vite pushim, Marie Kraja, në vitet vështira po themi për Shqipërinë. Sot jemi në edicionin e 17 Edicionin e 17. Por ka 20 vite përvoj, po themi, dhe pjekje artistike. Dhe në fakt kjo është një këmbgulje dhe e zonjë Zanacela, e cila e ka dashur këtë festival dhe me shumë këmbgulje dhe me shumë vendosmëri e ka çuar deri tani më, sepse nuk është thjesht të bësh një aktivitet të kësaj natyre dhe të sjellësh pastaj dhe artist të huaj. Pa diskutim, fakti që ajo ka sjell një pjesë të emrave shumë të mirë të operës europiane, po themi si Juri, ka ndikuar edhe në faktin që konkurrent nga gjithë bota të vinë. Për shembull nga Kina, neve nuk kemi pasur kur një konkurrent. Por duke qenë se emrat në juri janë emra prestigjos, po themi si drejtori operës së Vienës, opera e Europës, pra në një farë mënyre të ndikon edhe në faktin që këta konkurrentë, zërat më të mirë lirik të vinë dhe të konkurrojnë Shqipëri. Pashte Murat Karahan, që ishte pjesë e kësaj, ai ishte në juri, po? Ai do të jetë pjesë e jurisë, por edhe i ftuar special. Turk, unë kam patur rastin ta njoh tek tre tenorët dhe vërtet është drejtori i teatrit operës në Ankara, edhe Turk. Ti ke patur një rol në atë tre tenorët? Jo, nuk kam kënduar. Nuk kam kënduar ende si soprano, nuk e kam filluar këtë aktivitet. Që fjalën tek. Jo, është vërtet. Dhe aty kam patur mundësi për ta kuptuar dhe kur kam lexuar biografinë e tij e kam njohur më nga afër dhe di që pjesë më të madhe të jetës tij e kalon në Itali, në Milano dhe këndon atje në skenat më të rëndësishme. Muzika klasike. Pra flasim për emra të rëndësishëm të kësaj. Okej, është një botë, po themi pak e njohur për publikun e gjerë, sepse është pak specifike në atë art sqimatar, domethënë, por janë emra të rëndësishëm të kësaj. Po do të ketë muzikë shumë të mirë këtë fundjavë në kryeqytet, kështu që shumë gjë e bukur. Mirë, ecim tutje në një tjetër aktivitet që do të jetë i pranishëm. Keni edhe për këtë një material të shkurtër? Po. Atëherë, ndjekim edhe këtë dhe rikthehemi për të vazhduar bisedën me Luelën. U konsiderua si një ndër veprat më të duartrokitura në skenën e teatrit Metropol sezonin e shkuar, përloti ambasador dhe atashe kulturor, jo vetëm të Izraelit, por edhe i Gjerman që lexuan përmes një shfaqjeje teatri, ditarin Ana Frank. Unë bashkë me gjithë kastin jemi përpjekur që të kemi respektin maksimal në lidhje me këtë vepër, jo vetëm nga ana artistike, sepse është një gjë ana artistike, por dhe për faktin se të gjithë këto personazhe kanë qenë dikur të gjallë. Kështu që duke qenë se kemi dashur të jemi në maksimumin ton të respektuar, jemi munduar që të gjitha detajet t'i kurojmë duke bërë një vëzhgim shumë të hollësishëm të mënyrës se si jetonin njerëzit në atë kohë. Dhe mendoj që kjo është edhe aspekti njerëzor që e ka prekur spektatorin, jo vetëm shqiptar, por edhe atë që ka pasur lidhje historike, siç janë hebrejt që erdhën, izraelitët që erdhën edhe ndoqën, ose gjermanët që kanë ardhur dhe e kanë parë. Në të njëjtin koncept regjizorial të Armela Demaj, rikthehet sërish historia më e lexuar e një vajze hebreje. E vetmja gjë që ndryshon është që mushi është rritur, macja. Ditaria Ana Frank rikthehet pas kërkesës së dashamirësve të skenës teatrale që nuk mundën të gjenin biletat për këtë shfaqje, duke qenë se skenat e teatrit të Metropolit janë më intime dhe kanë më pak vende për publikun. Spektatorët të cilët e kishin parë disa herë u rikthyen dhe na kanë shkruar që duan që ta shohin përsëri, por edhe shumë nga ata të cilët nuk arritën të gjenin bileta herën e kaluar, kështu që menduam që do ishte një shërbim i mirë për kryeqytetin që ta kthenim, sepse vlen të shihet. Vetë regjizorja tregon se kjo nuk ka qenë një sfidë e thjeshtë, pasi historia e njohur e Ana Frank kërkon një koncept ndryshe të trajtimit për ta grishur publikun me një koncept të cilin Armela Demaj
ju fton të zbuloni nga 17 prilli. Pra një tjetër mundësi për të shkuar në teatrin Metropol, pra ditari i Ana Frankut, një rikthim apo po thoj Luaj. Do të thotë që është një kërkesë nga publiku mbase ajo salla e vogël nuk i kënaq të gjithë për të ndjekur. Teatri i Metropolit në fakt ka salla të vogla, skena po prap të vogla, shumë intime, për shfaqje të vogla, po themi, por edhe për shfaqje historike si ditari Ana Frankut, ku na vjen një rrëfim shumë rëngjethës dhe në fakt ka qenë publiku ai që e ka kërkuar, kur është pyetur para krijimit të një kalendari artistik nga teatri i Metropolit në faqen e Facebookut, cilat shfaqje do donin që të riktheheshin. Në fakt ditari Ana Frankut dhe natën ma që e mbaroi procesin dhe rrugtimin e tij, janë dy shfaqje të cilat i rikthen teatri Metropolit, teatri i kryeqytetit, duke qenë se është i kryeqytetit, duhet kuptuar që është i vogël në Ka diçka ma që në këtë rast mendoj ecën në favor të ti, një shfaqje si ditari Ana Frankut, që në një bodrum apo në një papafingo për 2 vjet, në atë lloj ambienti mendoj shumë i përshtatshëm sepse është eksaktësisht ashtu siç ishte në të vërtetë. Po, në fakt skenografia është shumë e mirë e ditarit Ana Frank, detaje shumë të vogla, një valixhe. Mua më ka pëlqyer ditari Ana Frank dhe vërtet është një nga ato shfaqjet e sezonit të shkuar, sezonit të shkuar që në fakt të pëlqen ta sjellësh në skenë. Interesant është fakti që maçoku i veprës ka qenë një maçok që ka ardhur vetë në teatr dhe ka qenë ato ditë të provave. Kështu që duhet të thënë përveç atij bodrumi dhe ka shumë element që e bëjnë të bukur si shfaqje. Megjithatë nuk janë të vetmet aktivitete në kryeqytet apo jo? Po, nuk janë të vetmet aktivitete, do të jetë një premier tjetër në teatrin eksperimental me një regji të Enianit dhe do të luhet nga bashkëshorti i saj Genc Fuga. Nuk kemi ende shumë informacion sepse janë në hapat e para të provave të pjekjes së shfaqjes, por do të jetë këtë të shtunë dhe të diel. Ne do ta shohim, është një alternativë, është një alternativë tjetër që ofron kryeqyteti. Si titullohet ky? Historia e kopshtit zoologjik. Historia e kopshtit zoologjik. Pra, Eniani si regjisor dhe Genc Fuga që aktron. Vetëm me Gencin është? Jo, nuk është vetëm Genci, në fakt është edhe Kristian Koroveshi, një aktor i ri, i cili ka dalë sezonin e shkuar nga teatri eksperimental, njihet vetëm në skenën eksperimentale deri më tani, por ka luajtur për krah Luiza Giovanni dhe ka fituar një çmim njëhet si një ndër aktorët më të mirë të rinj, po themi aktualisht. Shkëlqyeshëm. Mirë, shumë mirë. Pra këto janë pak a shumë çka për dashurinë e artit vizual, ka edhe një ekspozit në Galerinë Fab, në Galerinë e Universitetit të Arteve, është lektasi, janë disa skica shumë interesante që piktori ka realizuar vitet e fundit. Pak më ndryshe. Po, Galeria Fab. Është hapur mbrëm në darkë, unë pata mundësi që shumë shpejt ti montojmë këto plane dhe ti kemi për publiku. Pra këto janë të studentëve të Universitetit të Arteve? Jo, është Galeria Universitetit të Arteve që ekspozon punë të lektasit, një piktori shumë të njohur, po themi, në Shqipëri, pjesë edhe e fondit të Galerisë Kombëtare të Arteve. Cilis periudhë janë këto, më fal për janë të 10 viteve të fundit të piktorit, realizuar, domethënë gjatë kohës pas dënimit, po themi nga diktatura, po. Duhet marrë parasysh edhe fakti që piktori tani më është në një moshë të tyr, jemi 80, janë pikturat realizuar në moshën 80 deri në 90 vjeç. Kështu që janë skica kryesisht, janë skica, por duke qenë se është një emër i madh si lektasi, ku ka pjesë të, po themi, veprave të tij në fondin e galerisë të ruajtura, në fondin e galerisë kombëtare, do të thënë që është një emër shumë i mirë për të vizituar. Shumë mirë, pra duket që ka mjaft aktivitete dhe Luela gjithmonë na informon, edhe shohim që e bëra mend tash, do shkoj të shikoj të fiksua lektasi, po pse jo, është një ide e mirë për fundjavën dhe sa mirë që kemi. Faleminderit Luela. Faleminderit juve. Luela Miftari Zonë Zotrinj është gazetare e kulturës këtu në A2 CNN, na informon të enjteve mbi fundjavën kulturore në kryeqytet, ndërsa Arion Dushi na informon çdo ditë mbi lajmet më të fundit, kështu që do të lidhemi edhe një herë tani për edicionin e dytë Flash këtu në Dita Jonë. Arion, edhe një herë mirëmëngjes. Mirëmëngjes dhe faleminderit.
Jorita Tabaku akuzoi kryetarin e Bashkisë së Tiranës për rritjen e taksave për qytetarët, por edhe për bizneset. Sipas Tabakut, që nga 2015 bizneseve janë 2 dhe 3 fishuar taksat, ndërkohë që investimet vijojnë të mungojnë. Që në paketën e parë fiskale të miratuar në dhjetor të 2015 në Këshillin Bashkiak, ai ndërmori hapin represiv dhe diskriminues ndaj bizneseve dhe qytetarëve. Si rrjedhoi, sot ata që jetojnë e punojnë në Tiranë paguajnë 328 milion euro taksa shtesë, të cilat nuk janë investuar në punë publike. Prej 11 muajsh, Republika e Shqipërisë ka një gjykatë kushtetuese jo funksionale, por çfarë ndodh në një vend ku kjo gjykatë nuk funksionon? Avokati Alfred Duka, i pyetur nga 2 CNN, thotë se situata vë në dyshim ekzistencën e demokracisë. Sipas Dukës, sado demokratë janë drejtuesit e institucioneve shtetërore, ato kanë tendencën natyrore të tyre për të zgjeruar kompetencat tej parimeve dhe tej kufive demokratik, në mbrojtje të cilave del gjykata kushtetuese. Prefekti i Shkodrës Valdrim Pjetri ka mbledhur në një takim përfaqësues të pushtetit vendor të Qarkut, emergjencat civile dhe policinë me fokus marrjen e masave për situatën e mundshme të zjarreve gjatë sezonit të verës. Sipas prefektit Pjetri, qëllimi kryesor do të jetë parandalimi i vatrave të zjarreve në kuota dhe pyje, pasi nga rastet e mëparshme rezulton se zjarrvëniet kanë qenë të qëllimshme thuajse në të njëjtat kullota. Eksportet janë gjallëruar në muajin mars pas 2 muajsh rënjeje. Instituti i Statistikave konstaton se kjo ecuri pozitive u ndikua nga grupet e makinerive dhe ushqimeve, teksa sektorët tradicional që kanë mbajtur deri më tani në këmbë eksportet si fasonët dhe energjia janë në rënje. Kjo paralajmëron një ndikim negativ në ekonomi edhe gjatë periudhës në vijim. Dalemi së fundit tek zhvillimet nga bota. Ish presidenti i Perus, 69 vjeçar Alan Garcia, qelloi veten për vdekje me armë kur policia arriti në banesën e tij në Lima për ta arrestuar lidhur me një hetim për korrupsion. Vdekja e tij u konfirmua nga presidenti në detyrë Martin Vizcarra. Garcia shërbeu si presidenti i Perus në periudhën 85-90 dhe sërish në vitet 2006-2011. Ai akuzoi për marrje rishpeti nga një kompani braziliane ndërtimesh. Në nëntor të vitit të kaluar, kërkoi azil në ambasadën uruguayane në Lima, kërkesë që ju refuzua. Ishte gjithçka mbi informacionin. Faleminderit për vëmendjen dhe mirupafsh. Shumë faleminderit Erion për gjithë informacionin e përcjellë. Zonën zotrin, tani do të shikojmë edhe një herë se si do të jetë situata e motit sot në vendin ton e pam para pak minutash, por do të zgjerojmë hartën e shohim pak edhe rajonin e Ballkanit dhe gjithashtu edhe kontinentin evropian bashkë me kolegen ton Tanja Porja këtu në Dita Jonë. Tanja, fjala sërish për ty. Po, le të fokusohemi tek rajoni i Ballkanit për gjithë ato që kanë planifikuar në fakt dhe fundjavën për të lëvizur në fqinjet tanë më në veri. Paraqitet kryesisht me kthjellime jo vetëm sot, por vjen moti duke u përmirësuar dhe për ditët e tjera dhe duke përfshirë dhe fundjavën, pra pjesa veriore sot mbetet me vranësira thjesht kryesisht Malizi, pjesërisht Serbia dhe Kosova, ndërkohë shumë më pak vranësira do të ketë veriu i Ballkanit, ekstremi juglindor, në fakt duke përfshirë Greqinë dhe Turqinë ka dominim të vranësira, por shira të pakët, ndryshe paraqitet tabloja në pjesën më të madhe të kontinentit evropian, ku janë të dukshme kthjellimet në të gjithë Europën, përjashtuar vranësira kalimtare në Europën juglindore, ndërkohë kemi dominim të vranësirave në gatishtullin iberik, kryesisht më pak Portugalia, por kryesisht Spanja, ku kemi dominim të vranësirave dhe shira sot gjatë gjithë ditës. Temperaturat po vjen një masë ajrore më e freskët në perëndim të kontinentit, ndërkohë temperaturat mbeten më të larta gjatë ditës sotme në zonat lindore të Spanjës, një pjesë të mesdheut, rriten shumë lehtë temperaturat në pjesën tjetër të Europës, pra në të gjithë Europën. Maksimumi në rajonin tonë në Ballkan pritet të shkojë 23-24 gradë Celsius, kjo në zonat perëndimore të Ballkanit. Ky është informacioni i motit për ditën e sotme në Ballkan dhe Europë. Faleminderit Tanja. Mirë, në rregull, tani do të hetim një vështrim të shpejtë, shumë të shpejtë tek trafiku, sepse ndërkohë duhet të ecim pak edhe me ritëm për emisionin, por le të hetim një vështrim. Dakor, unë e kuptova, por nëse trafiku është nga dalt. Mirë, gjithsesi ja po shikojmë që e kuqja. Hajde Tiranës, një mënyrë e shkurtër për ta bërë është ka trafik. Edhe mund ta mbyllim edhe kështu, dhe në fakt nuk do të ishin pasak, por shikojmë që edhe autostrada zonë zotrin është ndikuar jo pak, shohim që hyrja në Tiranë është bërë shumë e vështirë dhe
pasi kalon mbi kalimin e Kamzës atje pra në autostradë, ndërsa shkon drejt Durrësit, ka vonesa, të cilat duhet të shpjegohen ndoshta me një prekje midis mjeteve që kanë shkaktuar të vonese. Shikojmë që zgjatet pra në drejtimin e Durrësit. Edhe rruga e Kamzës pra drejt kryeqytetit në Urën, atje ka vonesa gjithashtu Teodor Keko dalja nga Tirana është më vështirë tani, Dritan Hoxha në dalje nga Tirana gjithashtu paraqet të kuqe në hartë dhe vështirësi. Ardhja në Tiranë nga ana e kombinatit është gjithashtu tepër e rënduar, sepse shikojmë edhe ngjyrën e vishnjës atje që tregon se situata është e ngadalt, pra edhe ecja me makina atje tepër e vështirë. Gjithsesi do të shikojmë se në Unaz tek rretulluimi i zogut të zi kemi vonesa, këto ndikojnë rrugën e Durrësit dhe Unazën e sipërme në drejtimin e stacionit të trenit dhe Fakultetit të Shkencave, atje shikojmë se ka vonesa edhe në rrugën Siri Kodra, kjo si pasojë pra e ngadalësimit në Unaz. Gjithashtu pak më mirë situata në rrugën Ferit Gjajko tek farmacia numër 10 ka ngadalësim në kryqëzimin atje. E ngadalt është zbritja nga Kino Studio nëse jeni tek qendra spitalore universitare Nën Tereza, pra do të shikoni se atje bëhet e vështirë. Semaforët janë të ndikuar edhe për gjatë rrugës Bardhy në Unaz. Kongresi i Manastirit është shumë i ngadalt sot në mëngjes. Rruga pra e pediatrisë në kryeqytet zonën Zotrinj në të dyja drejtimet është e ngarkuar me trafik. Kemi ngarkesë në rrugën Zihni Sako, gjithashtu që lidh dy pjesët, pra rrugën Xhenfise Keko me rrugën e Dibrës, po shikojmë se Xhenfise Keko është e ngadalësuar edhe në pjesën ku kthehet në Hoxha Tasim drejt qendrës. E ngadalt është edhe Unaza, bulevardi Jeanne d'Arc, pra në këtë rast do të flasim për Ministrinë e Punëve të Jashtme, ka ngadalësim atje në të dyja krahat dhe gjithashtu e ngadalt edhe rruga e Elbasanit. Pra në përgjithësi, për ta mbyllur me kaq, Tirana në këto momente përjeton trafikun e zakonshëm të këtij orari. Pra jemi pranë orës 8 dhe është gjithmonë kështu. Është më së kuptueshme. Mirë, në rregull, le të kujtojmë pak sa edhe komunikimin ton virtual, pra pyetje në Facebook, nëse pra çfarë cili është mendimi juaj tani më mbas 4 muajsh, çfarë mendoni pra për studentët, nëse vërtet ja kanë arritur ata qëllimit dhe nëse ja ka vletur vërtet, dhe më lejo të lexoj një përgjigje të shkurtër, është Ardiani i cili na shkruan, edhe pse arriti të ndezë një dritë shpresë në shoqërinë e fjetur shqiptare, edhe pse u duk që vuri në lëvizje ministrinë dhe qeverinë, ishte si thuaç u mbar smali dhe polli 1000. Kërkoi atë që nuk e mori, u përdor nga ata që deshit i mbaj lart dhe nuk i arriti. U fik nga një asgjë, sikur mos kishte qenë. Duhet ndryshuar sistemi dhe mendësia, atëherë ndoshta emision të mbar, thot Ardiani, falenderoj. Ardian, faleminderit për komentin, edhe ju të tjerëve gjithashtu për komentet tuaja dhe ju mirpresim që të lini ato. Është e vërtet që u përdor, është e vërtet që pati probleme si protest, megjithatë disa gjëra mendoj unë u arritën, të paktën diçka u tregua dhe le të nënvizojmë këtë gjë, që roli i politikës dhe i partive politike ndaj kësaj proteste ishte absolutisht negativ. U përpoqën në çdo mënyrë ta përvetësojnë protestën, u përpoqën në çdo mënyrë ta manipulojnë protestën. Politika shqiptare një tjetër dështim ndaj të rinjve me një dashakeqësi të jashtëzakonshme në gjithë pasigurinë e vet. E vërtetë është. Megjithatë do të bëjmë një analizë kësaj pak më vonë, do të kemi në studio Migen Qiraxhin nga Lëvizja Qytetare për të kuptuar edhe për të folur edhe me shifra vërtet, sepse nëse ja kanë arritur qëllimin e tyre studentët apo jemi akoma aty ku ishim dhe në ky raport sapo është votuar, ne kemi këtu, do ta diskutojmë mbas pak. Mirë, lidhemi tani sërish me Kris Martiro në studion e lajmeve për të marrë të tjera informacione. Më në fund, Kris, te kemi dhe ne trajnerin e kombëtares apo jo? Po, Leona, është e vërtet, të flasim për zhvillimet e rëndësishme të një ditë më parë. Mungonte vetëm zyrtarizimi i cili erdhi pas ditën e kësaj të mërkure. Edi Reja është trajneri i ri i kombëtares shqiptare. Ish tekniku i Napolit, Lazios dhe Atalantës firmosi kontratën deri në nëntor të vitit 2019, periudhë që përkon kjo me mbylljen e kualifikuesve të Euro 2020, ndërsa sipas marrëveshjes më tej palët do të diskutojnë edhe rinovimin. Italiani argumentoi këtë zgjedhje me faktin se dëshiron gjithmonë të punojë duke analizuar ecurin pas çdo edicioni. Asnjëherë nuk i kam gjuajtur kontratat e gjata. Jam këtu për të dhënë 200%. Lojtarët duhet ta ndjejnë fanellën që mbajnë veshur. Shqipëria ka kualitete të cilat duhet të dalin në sipërfaqe, tha Reja. Me 73 vjeçarin në stol, ëndra dhe objektivi i Shqipërisë mbeten të pandryshuara drejt fazës finale të kampionatit evropian 2020. Edi Reja tha fjalët e para si trajneri kombëtares me njëherë sa po mbërriti në Shqipëri. Trajneri me shumë eksperiencë cilësoi këtë stimul të ri dhe ka besim tek kualiteti i ekipit kuqezi me objektivin që do të mbetet i padryshuar, pra siç tham, kualifikimi në Euro 2020.
Mister, benvenuto in Albania, questa volta come allenatore della Grazie. Io la conosco perché l'ho seguita in questo. Unë e njoh përfaqësuesin shqiptare të futbollit, e kam ndjekur në këtë periudhë, kam folur me disa lojtarë të cilët luajnë në Shqipëri. Ky është fillimi një pune krejt ndryshe krahasuar me punën në klube. Unë kam patur kërkesa për të stërvitur skuadra në Serie A në Itali, por u kam thënë se kthehen për të punuar atje, vetëm nëse më jepet mundësia të stërvis skuadrën kombëtare, sepse në Itali është shumë stresuese të punosh çdo ditë, ndërsa të punosh për një skuadër kombëtare je më shumë selektiv, ke më shumë mundësi të përzgjedhësh lojtarët që luajnë në skuadra të tjera. I ndjek, i sheh. Është një punë krejt ndryshe dhe stimuli për mua është ky. L'opportunità di fare l'allenatore della nazionale. Kam folur me Berishën, Veselin, i kam takuar në Bergamo dhe kam biseduar me to për vështirësitë apo problemet që ka skuadra. Jam i bindur që skuadra ka cilësi të mira. Nuk është ajo që kam parë në Shkodër që demonstronte pak personalitet, por di që lojtarët që kam takuar mund të bëjnë shumë më shumë se në atë ndeshje. Kualifikimi në Euro 2020 është dëshira e të gjithëve dhe të gjithë e shpresojmë. Tani kemi përpara skuadra si Turqia me 6 pikë, por gjithsesi ne duhet të japim maksimumin kur jemi në fushë dhe ky duhet të jetë objektivi ynë. Sarebbe una cosa molto bella e interessante un po' per tutti. Falenderime objektiva për të realizuar dhe pritshmëri për ecurinë e kombëtares. Presidenti i Federatës së Futbollit Armand Duka beson se me Edi Reja në stol, Shqipëria do të rigjojë frymën e humbur në grupin me Panucci në stol, ndërsa shpreson se Kuqezin do të mbeten kandidat për një vend në Europianin e 2020-s. Reja në Shqipëri, ta falenderoj që i pranoi ftesën për bashkëpunim me Federatën Shqiptare të Futbollit për të drejtuar ekipin kombëtar shqiptar. Në të njëjtën kohë, padyshim që do duroja që bashkë me trajnerin, me stafin e tij futbollistët, gjithë ju dhe gjithë mbështetësit e kombëtarëve shqiptarë, të bëjmë një performancë akoma më të mirë, të kemi rezultate më pozitive në këtë edicion dhe pse jo të jemi një nga kandidatët për të qenë pjesëmarrës në Euro 2020. Ne kemi element në ekipit kombëtar cilësor, kemi shumë futbollistë që luajnë në ekipe të mira dhe që mund të bëjnë shumë më mirë. Kanë nevojë për një ekspertizë, për një ribashkim, për një frymë grupi, për një motivim. Dhe besoj se zoti Reja me eksperiencën që ka, i ka gjitha mundësitë për t'ia dhënë motivimin dhe vendosin taktike në fushë. Duke uruar sukses e trajnerit të ri kombëtar, të kombëtares shqiptare, ne kemi ardhur në fund edhe të kësaj hapësire sportive. Mirë, Kris, faleminderit për informacionet që na dhe, ndërkohë ne do të shkëputemi sërish, do të jenë fotot e një ditë më parë, besoj do t'i pëlqejnë këto imazhe dhe më pas do të jemi me të ftuarin e ditës për të folur dhe për të ngelur tek ajo që ishte, mund të themi, protesta më ishte protesta më e bukur e 20 viteve të fundit, në fakt kishte momentet saj shumë energjike ku ata shpresonin që do korrigjonin edhe problemet e protestës së parë studentore të viteve 90, mirë po sot i pyesim mbas 4 muajsh, pra çfarë u arrit e çfarë nuk u arrit nga protesta e studentëve. Mund na shkruani në Facebookun ton tek A2CNN, mbas pak minutash ne do takojmë Migen Qiraxhiun këtu në studio për të folur pra mbi si ka ndryshuar, nëse ka ndryshuar mënyra se si shpenzohen parat publike për universitetet. Rikthehemi.
Ditën e marrë, zotrin, të kësaj jave u botua një raport monitorimi që është një analizë e shpenzimeve financiare të universiteteve publike nga 1 shtatori i vitit 2018 deri në datën 15 shkurt të vitit 2019 në cilin jemi. Për të folur mbi këtë raport, ne kemi këtu në studio zotin Miguel Qiraxhi nga Lëvizja Qytetare. Miguel, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, Miguel. Atëherë, në fakt ne kemi vërtet shumë material që ju keni publikuar edhe komplimenta për punë. Vërtet, sepse është e rëndësishme, shumë voluminoze. Në pamje të parë perceptimi publiku është që sidomos universitetet publike nuk qarkullojnë shumë para ose nuk kanë shumë fonde. Por që duke parë, duke shfletuar këto që ju keni nxjerrë, duket që është komplet e kundërta apo jo? Faktikisht ky është monitorimi i dytë që ne kemi bërë universiteteve. Herën e parë kanë qenë 3 universitete, këtë vit ne kemi realizuar në 6 universitete. Vend theksohet që këto janë para të shpenzuara vetëm 6 muaj nga universitetet dhe ajo që ne kemi marrë për indicie kanë qenë transaksionet e thesarit, buletinet e prokurimeve publike dhe kërkesat për informacion që ne kemi dërguar universiteteve dhe institucioneve të tjera. Perceptimi publik është ajo që dhe ju e thatë që universitetet perceptohen të varfra dhe nuk kanë para për të rritur cilësinë e arsimit apo mësimdhënies. Në fakt, në monitorimin tonë ne shohim që shumica e parave që vinë nga tarifat e studentëve, sepse theksojmë që pjesa më e madhe e shpenzimeve jo paga vinë nga tarifat e studentëve dhe nisur nga kjo indicie ku studentët gjithmonë janë ankuar për tarifat larta dhe paguajnë shumë, okej, këta paguajnë, por duhet të shohim edhe se si shkojnë parat. Pra ju jeni përshëndruar tek parat që vinë nga tarifat e studentëve në veçanti për të parë se si shpenzohen ato. Sepse gjitha infrastruktura e universiteteve mbahet me parat e studentëve, pasi buxheti i shtetit financon vetëm pagat e pedagogëve vetëm për 9 muaj. Pra thua 70% pagave të pedagogëve i financon buxheti i shtetit, ndërkohë gjitha shpenzimet dhe gjitha situatën tjetër të jetës universitare, universitetet realizojnë me tarifat e tyre. Po të hedhim një sy se si janë menaxhuar konkretisht këto para, ne shohim që në shpenzime totale që universitetet kanë kryer, rreth 1.6 milion euro në zërat investime, ku bëhet fjalë për në kategorinë investime hyn kërkimi shkencor dhe studime, por edhe disa zëra tjera si investime në infrastrukturë, mjete, tendera për siguri e kështu me radhë. Dhe ne shohim që vetëm 0.9% e kësaj shume për zërat shpenzime kemi tabel këtu për shkojnë për studime dhe kërkime. Duhet thënë që 5 nga universitetet kanë shpenzuar 0 lek për këtë periudhë. 0 lek. Dhe vetëm 2 prej tyre, Universiteti Politeknik dhe i Korçës ka rritur të shpenzojë këtë vlerën që në vlerë absolute shkon në 0.9%. Ka disa shifra milion euro. Janë 7 universitete që ju keni përfshirë në studim, nga Politekniku i Tiranës, Aleksandër Mojsiu në Durrës, Aleksandër Gjufani i Elbasanit, Universiteti i Tiranës, Luiç Gurakuqi në Shkodër, Fanoli i Korçës, Universiteti i Mjekësisë gjithashtu. Dhe ishte kërkesë specifike e protestave studentore në dhjetor që të shpenzoheshin më shumë para për kërkim shkencor, për biblioteka, për gjëra që do të ngrinin cilësinë e arsimit të këtyre të rinjve. E ti po më thua mua tani që ka universitete që kanë shpenzuar 0 lek për kërkim shkencor. Faktikisht edhe kontributi jonë në këtë aspekt ka dashur që të jetë më madhor. Si thua, gjithë energjitë atyre të cilët kanë në fokus arsimin, të mirë orientohen. Dhe para se ne të kërkojmë shtim buxheti apo 5% buxhetit të shtetit, ne duhet të shohim se ato parat të cilat janë sot në menaxhim, a mirë menaxhohen, sepse ne rrezikojmë të çojmë më shumë para tek vende ku keq menaxhohen ose ku pasurohen njerëz të tjerë dhe nuk përmirësohet cilësia e arsimit. Po mirë, atëherë nëse përmend disa shifra të tjera është që pavarësisht se në vitin e kaluar dhe kryeministri përmendi disa blerje automjetit të Elbasanit ku ne i kishim evidentuar dhe i kemi gjetur në raportin e kaluar, ne shohim që Universiteti i Shkodrës sërish ble automjet me vlerë 24.000 euro, por këto mjete blien dhe pastaj janë kosta e përreshme për universitetin, pasi paguhen vaj filtra, karburant, dhe shohim që Universiteti i Korçës për 6 muaj ka shpenzuar 24.000 euro për karburant, që i bie një mesatare rreth 4.000 euro në muaj. Në Shkodër është bler automjeti për 24.000 euro. 24.000 euro, kurse në universitetet
I ri me sa duket, edhe shumë mirë. Me sa duket po. Një nga koncesionet. Ndërkohë që ka automjete sot që mund të bleshin 2 me atë vlerë, kam përshtypjen, nëse do të kishin mjete pak më modeste, pak më praktike. Në qoftë se bëjmë një krahasim tjetër, Universiteti i Shkodrës ka bërë 0 lekë shpenzime për libra. Si thua, studentët universitet. Studentët u ngritën, kërkuan mirë menaxhim të parave, kërkuan më shumë libra dhe më shumë biblioteka të mbushura dhe ne shohim që këto universitete vazhdojnë të shpenzojnë për automjete. Për pajisje dhe orendi zyrash, Universiteti i Shkodrës ka shpenzuar 380.000 euro, po nuk e ka parë të arsyeshme 380.000 euro në tavolina, karrige, orendi. Dhe nuk e kanë parë të arsyeshme që të shpenzojnë për libra apo për kërkim shkencor. Janë 0. Po t'i marrim shifrat në krasimisht. Kjo duhet parë, sepse ne flasim për shifra të mëdha, po në fundit janë universitete të mëdha dhe dikush mund të thotë në rregull kanë të drejtë të kenë këtë shumë parash dhe t'i menaxhojnë. Po pra, po bëjnë që ka dhënë avokatin e djallë. Por domethënë, ideja është të bëjmë një krahasim, sepse nëse ti krahason ku diun, për shembull, Universiteti Luiq Gurakuqi, se po shikoj këtu shifra që janë vërtet shumë të larta. Pra, rezulton të ketë Luiq Gurakuqi, pra rezulton të ketë shpenzimet më të larta në investime për pajisje dhe orendi zyre, duke arritur vlerën e 48 milion lekëve të reja vetëm për gjysmën e vitit akademik, i ndjekur nga Universiteti i Tiranës me 24 milion. Do të imagjinoni, flasim për orendi dhe ku diun pajisje zyre. Pra 48 milion lekë të reja. Ne kemi bërë një si thua një truk që kemi kthyer gjitha lekët në euro për të mos çorientuar. Njëherë studentët e kanë dëshirë të kuptojnë dhe kur shkojnë në shifra 1 miliard pastaj në sensi fare. Nëse kemi këtë shpenzim, lind pyetja, dakord, bliheti për orendi zyre, po ndërkohë po për kërkim shkencor, po për të ardhur në ndihmë studentëve, çfarë bëhet? Kjo është ajo që duhet të kërkojnë llogari studentët, sepse këto janë parat e studentëve dhe studentët duhet kërkojnë llogari pse këto lekë nuk shkojnë për rritjen e cilësisë dhe për rritjen e mësimdhënies dhe shkojnë për orendi, për tendera dhe për produkte të tjera të cilat nuk duket se kanë një lidhje të drejtë për drejtë në rritjen e cilësisë së mësimdhënies. Nuk është fakti, me sa po kuptoj unë ndër të tjera, nuk është vetëm fakti që janë shpenzuar kaq, se edhe këto mund të jenë nevojshme, por është fakti që këto janë vënë përballë zerove nga ana tjetër, pra nuk ka një balans. Dhe le të themi diçka tjetër, dyshimi është në perceptimin tonë dhe të publikut që në këto tendera për siguri, në këto tendera për mirëmbajtje, në këto tenderat për orendit, pra në këto blerje, luan edhe korrupsionin, pra, se ti mund të zgjedhësh një kompani ndër një tjetër. Ndërkohë që këto, kur mungon dhe transparenca, atje ku ka errësirë, sigurisht që gjithkush mund mendoj që këtu ka afera të ndryshme. Dhe ne sigurisht që nuk ka qenë lehtë siguronim këto të dhëna për shkak se universitetet vetë kanë një barierë të madhe ndaj të drejtës për informacion dhe këto nuk janë bërë asnjëherë publike. Ne kemi gjurmuar me disa ekspertë të cilët kanë dekriptuar këto transaksionet thesarit që shkojnë rreth 2000 transaksione, të cilat i kemi zbritur dhe i kemi ballafaquar me zërat. Nëse dikush do të thoshte që mbase këto shifra që keni nuk janë të sakta, si do t'i përgjigjeshit? Po, faktikisht këto janë shifra të cilat ne na rezultojnë nga thesari i shtetit, pra janë lekë të ikura tashmë. Dhe monitorimi i buletinit të prokurimeve. Pra si thua, ne kemi gjetur edhe 2 kontrata të cilat tashmë janë firmosur, siç është Universiteti i Tiranës për sigurinë e godinës, kanë nënshkruar një kontratë për vitin 2019 që do të sigurohet me vlerën 436.000 euro. Kur është nënshkruar këtë? Në datën 7 mars. Pra si thua, protesta ka pas mbaruar në 7 mars dhe në 15 shkurt Universiteti Politeknik sapo ka pritur të marrë protesta dhe në 15 shkurt ka realizuar një kontratë me vlerë 294.000 euro. Në fakt do të shkruaj, pra Politekniku 294.000 euro për siguri. Për sigurinë e godinës. Ndërsa i Tiranës më pak më parë 436.500 euro. 436.500 euro për sigurinë gjithashtu. Për sigurinë e godinës. E kjo është datës 7 mars. 7 mars dhe 15 shkurt. Që do të thotë edhe pasi protesta e studentëve ngriti gjitha shqetësimet dhe gjithë u duk se u solidarizuan me protestën, madje edhe vetë funksionarët e universiteteve duket se ishin në krah të studentëve. Të marra së bashku këto janë më shumë se 700.000 euro të firmosura për siguri godinash. Po flasim për godina të cilat janë
E para janë të papajisura me mjete brenda, e dyta është vështirë të vjedhësh në një gjë që ja vlen atje. Një dhënë tjetër interesante është që mjetet të cilat janë brenda sigurohen me kompanitë siguracione të tjera. Pra, këto siguracione shkojnë nga 20.000 deri në 40.000 euro, të cilat sigurojnë pajisjet brenda dhe ka disa universitete të cilat kanë realizuar edhe tendera për kamerat sigurisë. Pra, si thuash, universitetet duket sikur universitetet janë në luftë dhe sikur janë në një gjendje emergjence të shtuar, është e pakuptim. Miguel tash se, okay, këto janë shifra që flasin vetë gjithsesi, por që nga gjithë ajo protestë që u ndodh që u bë para 4 muajsh dhe që si thuash edhe kryeministri vetë pranoi që kishte vërtet gjëra për të ndryshuar. Kryeministri për pak sa s'doli me studentët. Në fakt, do të ishte edhe kontratat që ne kemi gjetur herën e kaluar për sigurim, kryeministri sërish i përmendi dhe u habit shumë se si siguroheshin me këto dhe me batutat e tij karakteristike. Por situata është diçka tjetër se kryeministri vërtet u habit, edhe e shprehu këtë habi, por nuk ishte asnjë nga institucionet që ai komandon si kreu i shtetit që t'ia jepte këtë informacion. Ju jeni një organizatë jo qeveritare. E ndihmuar dhe mbështetur me fonde këtë rast nga Friedrich Ebert, që është një organizatë gjithashtu gjermane. Pra shteti shqiptar s'ka pasur asgjë të bëjë me transparencën që kemi këtu në tavolinë. Edhe në portalin ju Transparenca, e cila duhet të siguronte këtë informacion që ne kemi paraqitur, aty ka të paraqitur të dhënat financiare të universiteteve të ndara në universitete jo në nivel rektorati. Pasi thuash, nëse ti do të gjurmosh që universiteti jo të ka bler apo nuk ka bler makinë, ti e ke të vështirë sepse të dhënat për rektoratin nuk gjenden vetëm të dhënat për fakultete. Pa detaje, pra, pa hollësi. Mbase me detaje për fakultetet, po jo në ato që shpenzohen generaliste nga rektorati, si që janë siguria e godinave dhe transaksioneve cilat ne i shohim që janë problematike. Po Miguel, mund të themi që protesta e studentëve atëherë, meqense kemi këto shifra, mund të themi që ka qenë një dështim, asgjë nuk është realizuar nga kërkesat që ata i bën qeverisë? Po, në fakt, ne para disa javësh kemi monitoruar edhe paktin për universitetin dhe e kemi parë që një pjesë e premtimeve nuk janë realizuar. Ajo që kemi evidentuar ne me keqardhje sigurisht është që disa të mira ekonomike janë realizuar dhe ne shpresojmë që kjo të mos jetë vetëm çështje elektorale, ku ato që janë premtime ekonomike që kanë një ndeshmëri, siç janë bursat dhe siç janë disa shkurtime, disa shkurtime të, po karta e studentit u lançua, po sërish mungon VKM-ja dhe udhëzimi i ministres, cilën e ka mbajtur për shumë vite, që nga viti 2015 e ka mbajtur peng, dhe vazhdojnë këto dy. Deri tani karta studentit kanë Erion Velia dhe Besa Shahini, që i kanë të dy ata. Por ligjërisht nuk funksionon për aq kosa, nuk kanë dalë udhëzimi dhe vendimi i Këshillit të Ministrave që rregullon çështjen e kartës studentit. Pasi thuash, ngelemi prapë në atë atmosferën e shout e entuziazmit, por ne sigurisht shpresojmë që të gjitha këto të bëhen dhe të gjitha të shkojnë në të mira për studentët. Kthehemi tek transparenca financiare, ne sigurisht që e shohim shumë problematike dhe çështjen e administratave të fryra. Universitetet duket se janë kthyer në mundësi për vende pune dhe automatikisht këto vende pune përkthehen në rroga dhe në trajtime më pas të stafit dhe gjitha këto vinë po me paratë e studentëve. Kontrolli i lartë i shtetit i ka gjetur në dhjetor të 2018, pra disa muaj më parë, i ka gjetur gjitha këto struktura të fryra dhe sigurisht që ne kemi bërë edhe një pasqyrë se sa shkojnë në shpenzimet totale të këtyre universiteteve edhe për këto, sepse po të shikojmë Universitetin Politeknik, ka paguar 17.500 euro, mos gaboj, për internet dhe telefoni. Pra se thuash është 6 muaj më the pak më parë në kosh 24.000 euro për karburant. Imagjinoje se çfarë bën 24.000 euro karburant me gjithë çmimet e shtrenjta të karburantit, i bie që ata të kenë shkuar në hënë dhe mbrapsht me makina. Por gjithsesi, okay, Miguel unë duhet të falenderoj juve si qendresa qytetare për punën, për transparencën që ofroni, edhe ty sot mëngjes për këtë që vjen. Nëse mund të na thuash në një fjalë të fundit, çfarë, se ju i keni qendruar kësaj çështje prej kohësh dhe mbi kokë. Çfarë do të ishte konkluzioni yt bazuar në këtë raport?
Sigurisht që ne duam t'ju themi shqiptarëve që universitetet nuk janë dhe aq të varfra sa ata i perceptojnë. Gjithkush që paguan një taks duhet të ndërgjegjësohet apo një tarif duhet të ndërgjegjësohet që t'i shkojë mbrapa dhe të shkojë se ku shkojnë paratë e tyre dhe a kthehen mbrapsht për të mira dhe për investim për veten e tyre apo shkojnë vetëm në duart të disave dhe një grup i vogël njerëzish që ndjejnë veten me paratë e qytetarëve si paratë portofolit të tyre dhe nuk i keq menaxhojnë. Thirrja është që gjithë studentët të bëhen vigjilent dhe të kërkojnë se ku shkojnë paratë e tyre. Kjo është e rëndësishme. Ndiq parat është shpreha e famshme, ndiq parat, siç edhe banda e Shullasit u interesua se kush do të ishte në krye të Universitetit të Tiranës, sepse ishin parat atje. Zënë zotërini, do të themi mbas kësaj ndërprerje publicitare, është gjithsesi çështje parash edhe kjo. Çështje parash, po para të ndershme në këtë rast gjithsesi. E mbas pak. I'm Richard Quest, CNN in New York. I've got some news for you. Watch the latest news on A2, the exclusive affiliate of CNN in Albania. Tregu i mediave 24 orësh është një sfidë shumë e vështirë në Shqipëri. A2 News është gati për të bërë pjesë e kësaj sfide duke sjellë standardet globale të CNN. Unë jam Denisa Pasholli dhe jam e lumtur për të nisur këtë rrugëtim ambicioz. Themi dhe njerë këtu në Dita Jonë ekranin aty CNN, kësa radhe me kolegun e rëndushi këtu pranë për të folur mbi disa nga postimet online që i kanë zgjuar ati interes dhe ne sigurisht e ndajmë tani bashkë me ju. Patjetër dhe ngjarja kryesore e ditës së dieshme ka qenë protesta në zonën e Bregut të Lumis, ka qenë një ndërhyrje në masë e policisë për të përzënë prej andej banorët dhe për të prishur disa prej shtëpive, u ndalua hyrja e mediave, po A2 CNN arriti të siguroj pamje filmike teksa disa prej shtëpive prisheshin. Ka pasur përplasje mes protestuesve, atyre banorëve të zonës, njëkohësisht edhe forcave policore, ku thuhet që është përdorur dhe dhunë, gjithashtu në pamje filmike Partia Demokratike ka denoncuar edhe gjuajtjen nga shefi komisariatit nr. 4 në Tiranë dhe një banore jetë zonës, por Klevis Balliu i Partisë Demokratike ka dashur të denoncojë nëpërmjet rrjetit social Facebook një tjetër dhunë që është përdorur kësaj radhe ndaj fëmijëve, sikurse tregon ai në foto që duken shenjat e dhunës sipas tij, dhe shkruan mercenarët dhunojnë fëmijët, shteti është kthyer në pushtues, policia dhunë ndaj fëmijëve në Bregun e Lumit. Kjo gjë është e pranueshme sipas zotit Balliu, gjë që ai e denoncon në rrjetin social Facebook, po së cilës i shkon pas në një tjetër postim, një tjetër zë i Partisë Demokratike, sikurse është Oriola Pampuri, po nëpërmjet rrjetit social Facebook, edhe ajo ka dashur të denoncojë dhunën e përdorur gjatë ditës së dieshme ndaj zonjës në zonën e Bregut të Lumit. Ndër të tjera, ajo shkruan: "Ju zonja të mazhorancës që bilbilosni në komisione e emisione televizive, sot më shumë se kur kuptuan që e bënin për të krijuar e ndërtuar imazhin tuaj dhe jo për ato gra që kanë vërtet nevojë, e që nga sot u ristrukën sërish në çatinë e dhunuesit nga mosbesimi vërtetuar që ky shtet do t'i mbrojë e mbështes." Ndër të tjera, ajo vën duke faktin që sot femrat dhunohen çdo ditë në Shqipëri, por kjo gjë u tregua edhe haptazi teksa dhunohen nga një efektiv i policisë dhe jo një efektiv do si do, por ai ishte një shef komisariati, ndaj të cilit tani më Lëvizja Socialiste për Integrim ka bërë dhe një kallëzim penal në policinë e Tiranës. Meqense është, nëse mund ta ashtu, më bën përshtypje fakti që kur zonja Pampuri përpiqet apo tenton që të akuzoj e ngrej një bidhunën ndaj grave, gjithashtu pastaj sulmon gratë e mazhorancës, të cilat nuk ishin ato që i dhunuan këto gra. Dua të them që kjo mund të bëhet fare mirë dhe ajo ka shumë të drejtë në gjithçka që thot, por duke bilbilosur gratë e mazhorancës, sulmin i grave ndaj grave nuk është i nevojshëm.
Do të gjithmonë, por ajo çka duhet të kuptojmë është edhe një thirrje që bën zonja Pampuri kur vjen puna te gratë e mazhorancës që tani më shumë se kurrë ndoshta duhet i bashkohen kauzës dhe mos të mbrojnë palët sikurse ndodh gjithmonë në politikë. Por do e lëm pas atë, do mbetemi te dhuna ndaj gruas. Ish kryeministri Sali Berisha nëpërmjet një denoncimi të një avokateje që ka bërë në rrjetin e tij social në Facebook, shkruan ndër të tjera për një dhunë që është përdorur në zonën e Lezhës, kushtetësja Dita, sikurse shkruan avokatja e saj mbrojtëse është dhunuar nga bashkëshorti, i cili tani më kishte marrë një urdhër nga gjykata për të qëndruar 50 metra minimumi larg asaj për mos u dashur për ta kontaktuar dhe aq më tepër të përdorte më dhunë sikurse e kishte përdorur gjatë 10 viteve të fundit dhe kjo gjë sikurse shkruan avokatja e saj mbrojtëse ka ndodhur edhe përpara fëmijëve, gjë të cilën e ka bërë edhe gjatë ditëve të fundit dhe nuk ka pasur mbrojtje pavarësisht se është miratuar nga gjykata një mbrojtje qoftë nga policia, qoftë nga qendra e shëndetit social e të tjera gjëra, por asnjë institucion sikurse shkruan avokata në një postim të gjatë që është postuar nga ish kryeministri Sali Berisha nuk është marrë asnjë masë ndaj këtij personi dhunuesi, bashkëshorti apo ish bashkëshorti, le ta quajmë si të duam, i cili ka vënë dorë mbi këtë zonjë që ai e tregon gjithashtu edhe me fotot respektive të zonjës së dhunuar. Por do e lëm pas edhe këtë postim, nuk kam dashur që t'i tregoj ato foto pikërisht për këtë arsye. Do ndalemi tek një tjetër denoncim që ka bërë ish kryeministri në rrjetin social Facebook. Ne ndodhemi në këtë valën e protestave të mëdha ku mazhoranca e dikurshme, po mirë e thash, tani më në opozit la mandatet për arsyeën e vetme, sikurse than ato blerjen e votave dhe ka pasur një person i cili akuzohej kryesisht në lidhje me këtë proces që ishte kryetari i Bashkisë së Durrësit Vangjur Zhdako, por në vizitën e fundit që ka bërë kryeministri në Doha të Katarit, ku u takua me një sër liderësh atje, por njëkohësisht edhe biznesmen të pritshëm që duan të investojnë në vendin ton, ish kryeministri Sali Berisha vë në foton e publikuar që shoqëruesi kryeministrit në këto takime është edhe vetë ai Vangjur Zhdako dhe sikurse e shkruan në rrjetin social Facebook, Edvini i pandashëm me gjushin, mikun e Niçes, nën kryetar delegacioni qeveritar në Katar. Miq, gjushi di shumë, ai ka disqet. Sali Berisha në fund e mbyll postimin e tij. Do lëm pas edhe këtë ngjarje për t'u zhvendosur tek të tjera zhvillimet në rrjetet sociale, sikurse është një i rastit Erion Veliaj, kryetari i Bashkisë së Tiranës, ka pritur dje, por gjithashtu ka nderuar edhe me çmim pjesë të delegacionit batalionit Atlantiku, që sikurse e thamë edhe gjatë ditës së dieshme, u shënua 2 ditë më parë 20 vjetori i eksodit të Kosovës drejt Shqipërisë. Batalioni Atlantiku është pikërisht disa veteranë të luftës çlirimtare të Kosovës, të cilët janë bërë bashkë dhe tani përkujtojnë këtë ditë. Nderova me medaljen e Tiranës sakrificën dhe përkushtimin e heronjve që lanë Amerikën për të luftuar për pavarësinë e Kosovës, shkruan Veliaj. Me mikun tim Mark Gjonaj dhe Gani Shehun pritëm në Bashkinë e Tiranës, ish luftëtar e familjar të dëshmorëve. Në lidhje me këtë ngjarje, me këtë batalion ka qenë edhe presidenti i Republikës, i cili po gjatë ditës së dieshme ka publikuar në rrjetin social Twitter edhe çmimet që ka ndarë për këtë batalion. Me rastin e 20 vjetorit të themelimit të batalionit, vlerësova me kalorës i urdhrit të flamurit këta luftëtarë të lirisë që lanë gjithçka kishin ndërtuar në Amerikë për t'u betuar mbi flamur për lirinë dhe çlirimin e Kosovës dhe dhënien fund të genocidit dhe spastrimit etnik të Miloševićit, shkruan presidenti në njërin prej postimeve të tij referuar pikërisht kësaj ngjarje. Do lëm pas edhe batalionin Atlantikut për të ndalur tek postimi i fundit, ajo çka dua të sjell, jemi në hapje të sezonit turistik dhe në lidhje me këtë gjë, ministri i turizmit dhe mjedisit Blendi Klosi ka marrë masat dhe ka thirrur përgjegjësit që i takon mbarvajtjes, por njëkohësisht edhe kontrollit të gjithë cilësisë turizmit në Shqipëri, gjatë një postimi sikurse vërehet edhe me fotot respektive, ai shkruan në krye të tij në zbatim të urdhrit të kryeministrit të mbledhjen e parë të Task Force-s qendrore me përfaqësi nga gjitha institucionet për të garantuar siguri, pastërti dhe cilësi në shërbime që ne pritet vetëm t'i shohim gjatë këtij sezoni turistik që pritet të hapet muajin e ardhshëm. Shikojmë dhe sfidën atje, 10 milion turist apo që i kanë vënë vetes qeveria. Po shikoj hashtagun që ka lançuar Blendi Klosi. Patjetër. Shikojmë nëse do të arrijmë vërtet. Shida 10 milion turist që do të flenë njëri mbi tjetrin. Nuk ke kapacitete për 10 milion turist. Nuk e di, paktën sfida kjo është me sa duket. Faleminderit Erion për informacionet. Faleminderit ju. Faleminderit. Mirë, shkëputemi për pak dhe më pas do të jemi në pjesën e fundit të emisionit ton, do të mirpresim deputeten Edlira Hyseni të LSI-s për të kuptuar diçka më shumë për këtë detyrë të re që ajo mban edhe qëllimet që ajo ka në politikë. Pas pak. 1506
vendoset gurthemeli i bazilikës së tanishme të Shëmpjetrit në Rom. Bazilika e parë e Shëmpjetrit ishte ndërtuar nga perandori Konstantin në shekullin e 4, por deri në fund të shekullit të 15, ajo thuajse ishte rrënuar. Ndërtimi zgjati 120 vjet dhe bazilika u përurua më 18 nëntor 1626. 1590, Ahmeti i parë, sultani 14 i perandorisë osmane, jep urdhër për ndërtimin e një xhamie në Stamboll. Xhamia Ahmet është një xhami historike dhe njihet gjerësisht si Xhamia Blu, për pllakat blu që zbukurojnë muret e brendshme të saj. 1902, Danimarka bëhet vendi i parë që miraton përdorimin e gjurmëve të gishtrimve për të identifikuar kriminalët. 1904, botohet numri i parë i gazetës komuniste franceze L'Humanité. Gazeta tani është e pavarur, edhe pse vazhdon të mbajë lidhje të ngushta me Partinë Komuniste të Francës. 1906, tërmeti i madh në San Francisco shkakton vdekjen e më shumë se 500 personave. 1924, Simon & Schuster publikojnë fjalkryqjen e parë. 1930, për herë të parë në radio BBC, njoftohet se nuk ka lajme. 1945, vendosen marrëdhënie diplomatike mes Bashkimit Sovjetik dhe Bolivis. 1968, ura e Londrës i ushqit një Amerikani, i cili e çmontoi, i transportoi copat në Shtetet e Bashkuara dhe rindërtoi urën në Arizona. 1978, Senati voton për t'i kthyer Panamas kanalin më 31 dhjetor 1999. Kanali Panamas që lidh dy oqeanet Atlantik e Paqësor, filloi nga francezët dhe përfundoi nga amerikanët dhe u përurua nga presidenti Woodrow Wilson në 1914. 1992, u nda nga jeta në Moskë në moshën 8 vit veçare, albanologja e njohuruse Agnia Desinksaja. Prej viteve 1950, kjo shkencëtare u përkushtua gjuhëve ballkanike, veçanërisht shqipes, që e bëjnë atë themeluese në studimeve albanologjike në Rusi. 1979, lindi Kourtney Kardashian, ylli reality show-t amerikan, bashkë me dy motrat e saj, Kim dhe Khloe. Ajo është e përfshirë në industrinë e modës, ku numëron fansa të panumërt. Okej, kthehemi edhe një herë këtu në Dita Jonë, në aty CNN, zonja zotrinj, jemi në pjesën e fundit programit tonë, intervistën e fundit për ditën e sotme dhe të parën në fakt të kësaj zonje këtu në studio me ne është Elvira Hyseni, ajo është deputete e re e Lëvizjes Socialiste për Integrim. Elvira, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, mirëse u gjeta. Le të themi, është intervista e parë si deputete apo jo kjo? Intervista e parë si deputete dhe në media nuk kam qenë këto kohë, kështu që është kënaqësi dhe ju falenderoj për ftesën. Shkëlqyshëm. Atëherë të flasim pak për fillimin tuaj. Ishte pra një alternativë që ushtri përpara jush, diçka papritur, ju nuk e kishit bërë në plan këtë, por vinte një nga ana e KQZ-s, pra mandati ju takon ju dhe ju keni një vendim për të marrë. Si ja bëni? Të them të drejtën, në momentin e parë, se tani ka kaluar një muaj dhe gjërat i shoh pak edhe më ndryshe, nuk ka qenë i lehtë, kështu që nuk ka qenë një vendim i marrë kështu thjesht, e para për rrethanat e pazakonta në cilat u gjendëm të gjithë, siç është dhe vendi dhe situata politike. Koha e shpejtë që duhet merrej vendimi që të jepte mundësinë ta diskutojë vetëm me veten dhe me pak njerëz të afërt që gjithë secili nga ne ka. Kështu që ishte një vendim që duhej analizuar shpejt, marrë shpejt, dhe që unë e gjykova të drejtë, duke besuar që e ka marrë më shumë si qytetare se sa si politikane. Cilat ishin frikrat tuaja, po themi, ose shqetësimi i mundshëm që mund t'ju stepte? Tani, sinqerisht, nuk ishte e thjeshtë, sepse e para ndryshimi erdhi shumë shpejt dhe unë isha në rutinën time të përditshme siç të gjithë kemi. Një ekspert e kontabël, siç na tha. Unë jam ekspert e kontabël, ushtroj aktivitet të pavarur prej shumë vitesh. Isha në kohën dhe të punës, sepse ishte kohë që mbyllen bilanca, që isha angazhuar në punën time që në atë preciz moment ishte edhe më impenjative dhe të duhet të merrje një vendim që të ndryshon komplet sistemin e jetës përditshme, ishte i komplikuar për t'u marrë. I shqetësimi tjetër ishte që vetë momenti kërkonte pak kurajo për ta marrë, sepse isha e ndërgjegjshme që do të gjendesha në mes të një zhurme. Janë ato vendimarrjet ku ti dikë do kënaqesh, dikë do zhgënjesh, dikë do mërzitesh, dhe në atë moment për njerëz të thjeshtë si ne që bëjnë një jetë në rutinën e përditshme, familja e të tjera, preokupimi pse po e bën, apo është i drejtë as është i drejtë. Në fund zgjodha me zemër, thash
Po sepse për ta mbyllur me këtë, domethënë ajo çfarë është e qartë është që leadershipi I LSI-s kishte vendosur që të dilte pra ju në një formë pra po I kundërviheshit këtij vendimi politik me një vendim personal. E kjo ka qenë diçka e vështirë. Kjo ishte dilema në fakt, që unë absolutisht I qëndroj I kam qenë dhe mbetem mirënjohëse Lëvizja Socialiste për Integrim, e cila më ka mbështetur, më ka promovuar, më ka bërë pjesë të saj. Unë kam 4 vjeta antare e Këshillit Bashkiak dhe besoj që I kam shërbyer me korrektësi misionit që më ishte ngarkuar dhe si politikane, ta themi, dhe si qytetare, duke bërë politikën si punë, sepse unë politikën e shoh si një angazhim pune, merr përsipër dhe bëj e mirë. Prandaj në 4 vjet kam qenë korrekte dhe e përgjegjshme në atë detyrë që më ishte ngarkuar. Në këtë rast mu desh të merrja një vendim që binte ndesh me vendimarrjen e leadershipit, e cila në fakt ka qenë e tyrja, nuk është se ishim konsultuar vërtet në çdo hallk. Dhe në atë moment vendosa më shumë si qytetare se sa si politikane. Në media është folur shumë për ju që keni pranuar mandatin dhe është folur shumë edhe për presione që mund të kenë ardhur nga leadershipi në këtë rast I LSI-s. Ju keni patur presion, keni patur, le të themi, besoj që fjala më e dur është presion nga ta që mos të pranonit mandatin, keni qenë në trysninë e këtyre kërkesave apo sinqerisht nuk kam qenë. Presionin më të madh kam me veten time, domethënë ka qenë më shumë një presion I brendshëm që ti e ke në bilancin që bën me veten, në pro dhe kundër, I mirënjohje apo mos mirënjohje, dukesh kështu apo dukesh ashtu, kështu që nuk kam pasur presione asnjë. Ose reagime mbas kur e pranuat? Jo, të them të drejtën nuk kam pas komunikime të drejtë për drejta, mbase tani pas krave shahat dhe mbreti, thonë, kështu që me siguri edhe e di që në media dhe komentohemi, prandaj dhe ka qenë stepja jon e deputetëve të rinj për të dalë në media, sepse më shumë është prirur për të gjykuar dhe pa na njohur, mbase s'ka qenë individuale, personale, por gjithsesi ka qenë një predispozicion për të atakuar, dhe kjo na step për të qenë publik. Por nuk kam pasur forma presioni dhe... Megjithatë ju ishit më pasigurt në fillim dhe shpret që jeni më sigurt tani. Pra ka kaluar një muaj që është nga momenti kur ju e morët këtë mandat. Çfarë ka po e them thjesht ngrohur në një farë mënyre pra? Sinqerisht ka pak ndryshim. Isha më e pasigurt kur e nisa, madje kur e nisa mendova mund edhe të jem duke bërë vendim të gabuar, por pastaj u inkurajova duke menduar që në këto vite kemi dëgjuar liderit të mëdhenj që kanë pranuar shumë herë që kanë marrë vendime të gabuara në politikë dhe thash, po do gaboj dhe unë, do jem si të tjerët kur unë jam edhe më e pa informuar mbi politikën. Pas një muaji sot, në këto herë që kam pasur mundësi të jem pjesë e Parlamentit Shqiptar, do konfirmoja në radhë të parë që është një ndjesi krenarie dhe emocioni të jesh aty. Në momentin kur bën betimin të ti betohesh që do mbrosh interesat e vendit dhe do luftosh për mirëqenien e popullit tënd, e di që duket si formalitet, por realisht aty e ndjen vërtet me përgjegjësi dhe të bën të ndjehesh krenare dhe e privilegjuar të jesh aty. Ajo që më shumë më ka impresionuar, ta themi, në këtë muaj të kësaj eksperience, është mesazhet e pafundme që kam marrë nga njerëz të njohurit padyshim, por dhe të panjohur, që më inkurajojnë dhe më mbështesin në këtë zgjedhje. Dhe në analizën që unë kam bërë janë të majtë, të djathtë, nuk ka pas rëndësi përkatësia politike, por mendoj që janë ata shqiptarë që duan njerëz të rinj, duan njerëz që i ndjejnë si veten, pavarësisht pastaj bindjeve. Sa të bashkuar jeni ju si forcë politike brenda parlamentit, kjo opozitë e re, si grup parlamentar, për të ndërmarrë pastaj edhe sfida, sepse jo pak sfida pritet që të zhvillohen në parlament. Për çfarë do të luftoni, për çfarë do ta çoni zërin tuaj, le të themi, në këtë tani në nivel të një agjende politike, të themi, ka akoma jemi në proces organizimi, sepse për vetë natyrën se si kanë ardhur gjërat, është çdo herë hyn deputet të rinj, akoma pritet të hynë sot, ka qenë një hyrje graduale, prandaj edhe krijimi I grupit ka kërkuar kohën e vetë organizimit, por po diskutohet dhe po shkohet drejt formimit të një grupi të parlamentar, I cili padyshim do të përpiqet të ngrejë një agjendë vetën politike me disa synime. Tani unë nuk di t'ju them konkretisht gjëra të mëdha politike që unë apo grupi merr përsipër të bëj. Unë do doja që aty brenda të jemi njerëz
që do themi atë që mendojmë dhe do kundërshtojmë çdo herë që nuk jemi dakord për atë. Po ja, për shembull, diçka që juve ju ka prekur direkt për shkak të kësaj përvoje në një farë mënyre, është fakti që edhe një kolegu juaj, Dita Jonë, i cili ishte edhe dje në ekranin e Adysenet, e ka vënë vetes një qëllim, pra ai kërkon që të ketë ndryshime kushtetuese në reformën zgjedhore që do të hiqnin një herë përgjithmonë këto listat e kryetarëve, ku duhet të shërbesh një rrethi shumë të ngushtë njerëzish në mënyrë që të jesh në listë dhe në një pozicion fitues brenda kësaj liste, në mënyrë që njerëzit të mund të zgjedhin lirisht dhe jo në një pseudo zgjedhje të kontrolluar nga pak njerëz. Kjo do të ishte një kaos. Absolutisht, edhe unë mbështes, me Ralfin kemi bashkëpunim dhe komunikim të vazhdueshëm në lidhje me objektivat që synojmë të harrihet dhe jam absolutisht mbështetëse e ndryshimeve të reformës zgjedhore. Çdo gjë që do të përmirësojë, para janë rekomandimet e OSBE Odirit që kërkohen të bëhen me patjetër, por përveç atyre që mbase nuk janë shumë, sistemi jon ka nevojë për pak liri dhe frymëmarrje, ku njerëzit të kenë vërtet mundësi të zgjedhin ata që duan, jo ata që u imponohen për të votuar. Kështu që cila do të jetë nisma apo propozimet konkrete që do jenë në funksion të një procesi zgjedhor më të vërtet, më demokratik, ku njerëzit kanë besim të shkojnë të votojnë, mos të votojnë se duhet votuar, të votojnë se janë të bindur që diçka mund të ndryshojnë, dhe kjo nëse do të kërkojë dhe listat të hapura apo ndryshime të tjera që njerëzit e dinë për kë po votojnë konkretisht personat, do të jem mbështetëse dhe do përpiqem të bashkëpunojmë fort. Ajo do të ishte pro një ndryshimi të kësaj natyre. Po, do të ishte. Në fakt si përgjigjeni ju mjaft le të themi komenteve që bëhen në lidhje me ju deputetët e opozitës që jeni opozita e re që ka hyrë në parlament, kur edhe nga tuajt nuk shikojeni seriozisht si deputet denj, edhe pse kanë qenë ata në fakt që kanë bërë këtë listë të deputetëve. Unë sinqerisht ndjej veten të denj për të qenë deputete, apo për të përfaqësuar ata shqiptar që ashtu si unë e kanë ndërtuar jetën me studim, me punë, nuk kam pas asnjëherë poste politike, funksione, pushtet, nuk kam luftuar për të pasur, nuk kam synuar atë. Vini nga sektori privat. Unë vi nga sektori privat dhe si unë ka shumë të tjerë. Unë ndryshimi me ata shqiptarët e paknaqur që sot jemi shumë, edhe se mbase nuk dalim në protestë të gjithë, është se unë akoma shpresoj. Domethënë dekurajimi tani është i gjerë dhe njerëzit po ikin, por unë dua të jem pozitive dhe optimiste dhe të mendoj që ndryshimet bëhen dhe mund të bëhen. Prandaj unë nuk shoh ndonjë ndryshim nga deputetët që kanë qenë përpara dhe nga ata deputet edhe më të mirë që do të vinë pas meje. Rëndësi ka që secili të japi një kontribut. Besoj që jeni përgatitur me faktin që tani më që jeni deputete, do të jeni në qendër të vëmendjes edhe për të sulmuar shpeshherë. Ky muaj ka qenë eksperiencë e mirë. Vetëm jemi sulmuar në këtë muaj. Në këtë aspekt si e keni shpresoj të përmirësohet, se kemi nisur me luftë dhe me betejë. Shpresoj që njerëzit të kuptojnë që unë nuk shoh arsye pse duhet të sulmohem në nivel personal, përveç se për ide të mia që mbase nuk. Megjithatë që në fillim ju patët bërë një postim ku përmendit djalin tuaj, edhe një koment që ai kishte bërë, me të drejtën më kujtoi biseda që unë kam pas bërë me time më kur kam qenë atë kohë. Jepim dhe në mend kur ishim të rinj ose me mamat komunikonim, por u përqeshën për këtë. Dhe një farë forme u sulmuan pra për këtë. Megjithatë unë doja të pyesja sepse po vëre diçka, pra ju thoni vi nga ky sektor privat, vi atje e ndjej përgjegjësinë, nuk e ndjej vetëm për deputete, por përfaqësuese dhe ju keni një fëmijë, pra ndoshta nuk e di, ndoshta edhe më shumë, por e kam fjalën një brez të ri, pra cilat janë arsyet tuaja? Është djali një arsye për të luftuar, një arsye për të sakrifikuar, po themi, nga qetësia personale, e rehatia e një profesioni dhe pastaj të vjesh në syrin e fortunës ndonjëherë? Tani, sinqerisht jam konsultuar me djalin se e kam shok të mirë. Është 20 vjeçar, është student, studion jashtë, në fakt është nga ajo rinia që nuk ndodhet sot në Shqipëri. Studion jashtë, bën inxhinieri, një fakultet impenjativ. Ka qenë gjithmonë një student ekselente, kështu që kam fatin të kem një fëmijë të mbar. Por është nga ajo rini që sot studion jashtë dhe e shef dhe të ardhmen jashtë, por që unë jam nga ata prindër që dëshiroj ta tërheq të kthehet këtu. Prandaj kur e pyeta se si çfarë mendonte për këtë vendim, e para më tha çfarë do ne themi ti ke bërë gjithmonë me kokën tatë, tha dhe edhe unë tha të mbështes sepse unë e di tha që ti e bën tha me zemër dhe e beson atë që bën. Më ka parë në 4 vjet në bashki që edhe kur jam mërzitur dhe kur jam zhgënjyer nga Këshilli Bashkiak, nga ato
problematikat e përditshme, unë dhe thoja nuk merrem më, nuk bëhet politika, pastaj në mbledhjen tjetër prap thoja, megjithatë ne duhet përpiqemi se nuk mund të dorëzohesh sa herë që pra ai ju këshilloi që gjithsesi ta ndiqni këtë besim. Ai tha ndiq atë që beson dhe unë ta shpresoj që të bëj shkollën, tha, dhe nëse si puna jote do jenë shumë, tha, mbas 5 vjetësh që mbaroj shkollën të kthehem në Shqipëri dhe të mund të ndërtoj. Shpendoni, janë shumë si puna juaj? Janë shumë si puna jon, po e quaj? Njerëz që presim një ndryshim, që ngrihemi çdo ditë, paguajmë taksat çdo muaj, dhe që nuk ankohemi, por bëjmë punën tonë dhe shpresojmë për një vend më normal, më të mirë. Për cilin duhet të luftuar. Unë mendoj që jemi shumë. Thjesht që të gjithë, kur mblidhemi dhe në tavolinat tona, diskutojmë po këto gjëra. Thjesht ndryshimi është që disa mbeten thjesht i thonë dhe aq, disa çohen dhe i bëjnë ato që thonë. Marrin përgjegjësi. Domethënë, do pakurajo për të bërë diçka, secili një kontribut, secili unë jam absolutisht për pjesëmarrje në politikë, të gjithëve, me pak, me ato mundësi që kanë, sepse ndryshimet nuk vinë nga partitë, komunitet njerëzish janë, ndryshimet vinë me njerëzit. Dhe nëse të gjithë ankohemi që u lodhëm me këta njerëz, nuk ka njerëz të rinj në politikë, atëherë të gjithë nga pak duhet të përpiqen që të sillim ndryshimin duke marrë pjesë. Prandaj realisht besoj që jemi shumë, realisht mendoj që edhe kush po ikën sot do kthehet, sepse unë kam jetuar 10 vjet jashtë, kështu që unë e di dhe jetën e emigrantit, a themi. Unë nëse mund të pyes. Unë kam jetuar në Itali dhe kam mbaruar dhe studimet e larta në Itali, jam diplomuar. Sepse publiku dëshiron të njohë, tani ju jeni përfaqësuese dhe. Okej, unë jam diplomuar dhe në Tiranë, në ekonomik, dhe jam diplomuar dhe në Universitetin e Firences, po për shkencat ekonomike. Dhe kam jetuar 10 vjet andaj. Sot unë mund të jetoja dhe të punoja edhe në Itali, se kam një diplomë italiane, por absolutisht zgjedh të punoj këtu dhe do dëshiroja të qëndroja këtu, shpresoj mos të shkënjem dhe kurajohem dhe unë, se do ishte... Nuk besoj se duke në që jeni e vendosur. Por shpresoj që të gjithë ata që ikin të rikthehen, dhe sa më shpejt ne mund të bëjmë një ndryshim, aq më shpejt dhe Shqipëria i ka shanset për më mirë. Dakor, vërtet ju urojmë suksese në këtë sipërmarrje të re politike. Unë ju falenderoj shumë dhe shpresojmë në më të mirë. Dhe shpresoj gjithashtu ta kujtoni që intervistën e parë kjo ka qenë intervistë keni dhënë. Ju falenderoj, ishte vërtet kënaqësi. Faleminderit. Shumë mirë, në intervistën e parë televizive të deputetes Lëvizjes Socialiste për Edira Hyseni. E mbyllim edhe programin për ditën e sotme këtu në Dita Jonë, zotrin ka qenë 1 orë 45 minuta të mbushura me informacion. Faleminderit kolege. Gjithashtu. Faleminderit kolegëve pas skenave për gjithmonë. Patjetër po. Mirë, atëherë do të kemi një tjetër kolege në fakt që vjen mbas pak në orën 9, do të Alba Lishani, po milion që kam shumë për zemër, pra është ditari me Alba Lishani, do të jenë kolegë të tjerë natyrisht që punojnë Fortuna 2 CNN dhe më pas gjithçka që rrjedh në programacionin tonë do takojmë nesër në orën 7. Përpafshim ditë të mbarë.